Përshëndetje të nderuar miq, ja ku jemi përsëri në emisionin Tet a Tet. Dhe sot nuk do të flasim për aktualitetin e ditës, aktualitetin politik për cilin ka më shumë vëmendje, po do të evokojmë, do të rikthejmë në vëmendjen tuaj institucionin e rëndësishëm me periudhën, nga pikpamja artistike edhe propagandistike ka qenë, por sigurisht ka pasur kontribute, ka patur histori. Do të flasim për Kinostudion, të cilën a një report do ta sjellë në vëmendjen tuaj nëpërmjet një emisioni të ri, do të shfaqen filmat e realizuar shqiptar, ku do të prezantohen ose do të riinterpretohen ato nëpërmjet autorëve të tyre. Çfarë është kjo ide? Si do ta sjellim këju? Dhe sigurisht për të reflektuar për atë që ka bërë Kinostudio, dikush e trajton si të vdekur në thonjza institucionin e Kinostudios dhe nevojën për të patur edhe filmin artistik në producentët e sotëm dhe ata të dieshëm patjetër. Kam kënaqësinë për ta trajtuar këtë projekt të ri të A1 Reporti dhe për të sjell historinë e Kinostudios, Kristaq Mitro, kineast, faleminderit zoti Mitro që jeni në studio me mua, ju jeni një nga kontributuesit e rëndësishëm të historisë së Kinostudios. Pash blogun tuaj kishit një sër produktesh, pash filmat. Atëherë Josif Papajorgji, kritik arti, zoti Papajorgji, faleminderit që jeni me mua në studio, Edmond Topi, producent filmi, drejtori festivalit të filmit DEA dhe aktor. Shumë prej atyre që na ndjekin ju njohin edhe në role që i keni interpretuar. Kam kënaqësinë të bëvë dije që është Sabina Kodra, regjizore, producente, faleminderit zonja Kodra që jeni në studio, dhe Admirina Peçi është ideatore dhe realizuesja e emisionit Kinostudio. Atëherë të flasim për emisionin, ta fillojmë me ju, të flasim për emisionin cili ishte shkaku që ju shtyu për të bërë këtë gjë dhe sigurisht për ta ballafaquar edhe në emisionet e ardhshme me aktorët, me producentët edhe me regjizorët e tjerë. Shkaku është, nëse mund ta quajmë, unë ju komplimentoj, është e gjetur, është një nevojë për të rikthyer atë eksperiencë të rëndësishme. Ideja i ka lindur stafit ton duke parë se çfarë audiencët pa zakont kanë filmat e para 90-s të publiku shqiptar. Dhe është çuditshme bilec, po e mendojnë dhe po e diskutoni më përpara me Sabinën, se si kanë bjetuar dhe se si këta janë po kaq të pëlqyer edhe sot, edhe pse janë të mbytur në propagandë, një pjesë e madhe e tyre dhe çuditshme, dhe më thonë nuk i ka mbjetuar letërsia e socrealizmit, ndryshimit të sistemeve, nuk i ka mbjetuar arti pa morë, por kinemaja ndryshe, nga artet e tjera mbjeton edhe, jo vetëm mbjeton, po ka audiencë. Ka një audiencë të pazakont. Ka mirat e rinj që janë një brez që mund të kenë lindur në fund viteve 90, në fillim viteve 90, dhe më thonë që nuk e kanë jetuar fare regjimin, që i din përmend është batutat e filmave shqiptar. Dhe kam idejnë që dhe audienca e asaj, e ati orari ku shfaqen këto filma, do tjetë në pikun më të lartë të gjatë gjithë ditës. Vjen kjo për shkak se nuk ka provime të reja dhe merren me provimet e vjetra? Apo? Nuk e besoj, nuk e di, ndoshta është një lloj komunikimi që ka qenë krijuar që në atë periudhë edhe që vijon edhe sot. Kam idejnë që është një lloj komunikimi. Sot filmat e pas 90-s kanë një formë tjetër të shprehurit, kanë një formë tjetër të ndvështrimit apo e. Kurse ajo është një gjë tjetër, ndoshta ka të bëjë me nostalgjinë, ne jemi pak nostalgjik, më duket. Edhe pse ka qenë të rinë, brezit të viteve 90, kjo është interesante. Po, jo, këtë e thash si fakt, domethënë që përderisa ju bën përshtypje këtyre pa diskutim që edhe atyre para 90-s ju bën përshtypje. Rubrika ka si piknisje filmat e përzgjedhur, ne kemi përzgjedhur 40 filma, nuk jo domosdoshmërisht janë filmat më të bukur të prodhuar para 90-s. Jemi përpjekur të bëjmë një përzgjedhje ku të bëhet edhe një si tip historie kinemase para, domethënë e viteve deri në fillim të 90-s. Dhe janë përfshirë disa gjinie, komedia, drama, ka filma që kanë tema historike, ka filma që kanë tema të kohës, ka filma që kanë tema të luftës. Të bëhet dhe një lloj historie dhe të preken, por ajo që është më e bukur, besoj unë, e kësaj rubrike janë impakti që ka pasur xhirimi këtyre filmave tek ata që e kanë bërë filmin, tek aktorët, regjisorët, duke kujtuar aktorët edhe një, domethënë kontributi edhe i regjisë nga njëherë e marrin aktorët, po
Regjisorët duhet të jenë. Në fakt, regjisorët i bëjnë filmat dhe regjisorët e kanë meritën më të madhe për këto filma, po dihet se si është raporti i aktorit me publikun, sepse ato kanë atë komunikimin e parësor. Këto filma, them, domethënë prezantimi këtyre filmave nëpërmjet kujtimeve të këtyre personazheve që ne i zgjedhim për t'i prezantuar, nxjerr në pat ca detaje që nuk i di publiku. Janë kuriozitete nga shoqërimi, nga për pjesë filma që janë xhiruar dhe janë shfaqur kur. Historitë të periudhës së censurës, më thanë sigurisht, që te kjo studio bëhet dhe censura atëherë. Do nxjerrën edhe elementë të tjerë. Nuk themi sot tamam censura, po ky ishte vendi ku ata shfaqeshin për herë të parë, edhe këtu vjeshin edhe pikat për ndonjë gjë që nuk shkonte. Në raport me direktiva që jep të partia në të kohë. Kjo është vetëm 20 filma të realizuar? Ne kemi zgjedhur 20 filma. Dhe të 20 filma... Me qa kriteri është bërë? E thash pak më sipër, e thash që janë është ndjekur. Nuk, jo domosdoshmërisht më të bukurit, por që të ketë një gjithë përfshirje. Edhe për shembull ne kemi filmin Tana që është filmi i parë. Kemi filmin Skënderbeu që prezanton atë filmin historik. Po, kemi filmin Dua emrin tënd, të regjisorit Kristaq Mitro që kemi këtu dhe kemi filmin sikurse edhe Dimrin e fundit apo janë disa filma se nuk dua t'i përmendë gjithë tani, por që është një edhe një lloj prezantimi ose një lloj historie e kinemasë atyre viteve. Dhe le të dëgjojmë njërin nga regjisorët pra. Zoti Mitro, ju si e gjykoni se mund të themi që ka dhe një hares për atë periudhën e shkuar e cila pavarësisht se ishte propagandë, kishte mjaft pasion pune, kishte mjaft lodhje dhe sigurisht kishte mjaft krim. Zonja sa po tregoi që pëlqejnë nga të rinë. Kjo tregon në një farë mënyre që krimtaria ka qenë realizuar. Ju ngroh një gjë e tillë që po i rikthehen në mënyrë modeste një televizion apo? Tash zonja tha që ajo kotha kanë qenë e mbytur me propagandë. Fiks, kështu e thatë. E vërtet, nuk mund të thuaj që s'ka qenë. Po i mbytur ishte ashtu, është vërtet. Po të gjithë ata që bën kinema në atë kohë, mundoheshin të shpëtonin asaj. Në mënyrat nga më të ndryshme, nga më të çuditshme, nga më të bukurat, nga më të zgjuarat. Kalonin dhe ne pa gjumë kur. Po natyrisht, natyrisht. Dhe arritën dhe bën atë që mundën. Se më duket se them tani dhe ri e gjykoj se nuk mund bënin dot më tepër. Dhe kur bënin më tepër i tregohesh vendi. Kështu që kjo ishte mundësia, mund të gjithë ata burra dhe gra dhe kushdo që prodhoi në këtë vend të shenjtë, që unë e quaj të shenjtë, i vlerësoi dhe i quaj heroj për kohën. Ishin me tërmend njerëz, siç tha, njerëz me pasion të madh, njerëz që nuk pyesin se çfarë do hanin të nesërmen, shkonin dhe xhironin në kushtet nga më të vështirat. Po jo më të vështirat, nga më të poshtrat. Të gjithë ata unë sot me tërmend për ulen para tyre. Pa dyshim gjithë secili nga ne për ulen. Një nga ata jam dhe unë në këtë, kam vënë unë një tull të vogël në gjithë ata me 12 filma që kam bërë. Bashkë me kolegun tim që nuk e haroj kurrë, Ibrahim Muça. Kemi qenë pak ekstra, në kuptimin edhe të veçantë, sepse është një rast i rallë, siç thot Dhamua, që nuk ka një shembull tjetër të dytë në botë që dy regjisorë të bëjnë 12 filma artistik bashkë. Tamam si dy vëllezër. Pra vëllezër në art, një dimension mjaft. Kishim dhe marrëdhënie shumë të mirë. Vllai që zgjedh vetë, nuk ta jep natyrën, nuk ta jep fatin. Po natyrisht. Duhet të dalë këtë të pjesa artistike. Punoj shumë, po mjeshtri që në drejtoj mund të thonë për shumë emra, pa i ka qenë Kristaq Dhamo. A i ishte njëriu që ideonte, që në drejtonte, u dhëzonte, edhe në frimzonte. A i ka qenë, vetëm a i. A i quhet Kristaq Dhamo. Shumë pak mund të njofin, shumë të tjerë mund të kenë arruar, brezi që sot nuk e njohin fare, absolutisht. A jeton në 82 vjeç. Do ta kemi me siguri në vjen tani, do të vinë në prill, vjen në prill. Ka një mendje të artë. Un po punoj me të, domethënë i çoj skenarin, marr mendime të tjera.
ai ishtë në të gjitha kohët, është profesori im. Po jo vetëm imi, ai ishte i të gjitha. Dhe këtë dhe i djali ati, që quhet Edmond Topi. Djali së është më djali. Djalosh, për mua djalosh, ja. Dhe, si që thash, ishte njëriu që na tregonte në shumë drejtime, na korrigjonte. I paraprinte pikrisht asaj pjesës që ne gabonim. Mm-hmm. Dhe ai gjithmonë thoshte që shiko, këtu duhet ndryshuar me atë finesën e vet, burri zgjuar, shumë i zgjuar. Tashti, po të flasish për gjërat e tjera, ato pasaj lidhen me mundësitë që t'i jepte ai shtet, sepse ishte propaganda që ai e vlerësonte shumë dhe ndihmonte në këtë drejtim. Ne kushtet teknike për ato që ishin ishin me tërmë shumë të mira, se ne punonim me Ariflex, ne punonim me Diga Ari, ne punonim me kolon zanore me shrit magnetik, ne punonim me celuloid, e tjera, e tjera. Ky film që shikoni ju, që është Dimri i fundit, ne shkonim në vend xhirimit me traktor, po me lesa, do më thënë, i shtroheshin lesat, ip të grupi gjithë, me gjithë dritat e me gjithë shka, dhe shkonim atje ku xhironi, këtu është Humnera. Dhe sot të shkosh atje, të del shpirti. Edhe po të jetë ajo kohë që ka qenë ai moment është zhvilluar në 10 janar. E mbaj mend se i kam çnuar data të gjitha. Pra e kam fjalën që ai shtet bënte gjithçka për ta furnizuar për ta. Edhe nga pikpamja artistike ju jep të mundësi pune më të lirshme. Bie fjala kur i referohesh luftës nacionale shqiptare, e ke më të kollajt ta bësh artin pa frikën e një censure. Po kur flisë për Perun e realizmin socialist, aty duhet ishe edhe skematik, besoj. Jo, nuk është plotësisht ashtu, po? Sepse edhe në filmat e luftës kishte probleme. Në qoftë se do dili e pak nga ajo që quhesh e vërtet, po që s'ishte e vërtet. Që nuk ka qenë e vërtet. Po pikrisht. Atëre të thireshe. Dhe këshilloheshe. Dhe me shumë marifet, pa qutur censur, pa e qutur censur. Filloja dhe bie dakord. Pashin orientime. Po orientime ashtu, s'quheshin orientime, quheshin se luksin të mos ishte dakord. Jo, s'kishte luks aty. Ka pasur regjisorë që kanë zgjedhur fabula, për shembull 14 vjet çdo ndër, nuk kanë nevojë për censurë. Domethënë, është një zgjedhje inteligjente për ta tekaluar censurën. Edhe aty ka pas censurë që nga titulli i filmit e tjera të tjera. Edhe aty ka ekzistuar autori vet, e di vet ai atë. Por për shumë, po të zë unë filmin që kam bërë tjetërin këtë Liria Vdekje. Liria Vdekje. Mua tani më dridhet mishtë, kur kujtoj skenat tëra që i kam hequr. Po i kam hequr, pra. Po na i trego që ta dinë edhe ato se qa keni hequr konkretin. Qa kam hequr. Kemi hequr komplet masakrën në Gjirokastër. Sot që asë je kanë i denë se si bëja atërë. Kemi hequr masakrën. Do shta i kanë në tekstet e shkollës, po. Masakrën e atyre. Ziqerve që quheshin, është një pjesë aty që vrasin Kadri Roshin e tjera tjera, po është masakra e madhe, po një përkushtim në të punuar dhe lodhje e jashtë zakonshme me net të tjera, me angazhime teknike, me prurje digash plus, se a ideale di që më tepër se tre digas mund të mbaje, dhe ne kërkuam gjashtë atëre që të gjironim në Gjirokastër. Preferohet djali nga pikpamja e eksperiencës. Si. Po mirë, unë të kam pasur gjithmonë pranë ty, dhe shi, ti di mirë gjërat. Dhe i hoqëm gjitha, me një urdhër, më thotë ky Anastas Kondo. E vërtet është thotë që ata kanë bërë, thotë shu, thotë, po si kur e keni tepruar. S'kishim tepruar gjë, edhe mbledhja është bërë në sallën e drejtorisë. U mblodhën ata që duhet mblidheshin, na këshilluan. Me deleguar nga komiteti. Kisha, jo, ishte vetëm Anastasi, s'kishte një tjetër. Ai që vinte, unë nuk po e them emrin, ai ishte i dërguar nga ministria, se vinte ai nga ministria një. Dhe i hoqëm. I hoqëm. Edhe si te që është një pjesë të trupit, po jo, të vinte keq me të. Po sigurisht. Po në të gjitha filmat, paktën mua kështu më ka ndodhur, edhe bashkë me Ibrahimin. Ne kemi një rast shumë të veçantë me telefonin një mëngjesi. Gjithë skena Bujar Lako dhe kjo Marieta Ljarja, ky djalë i di, është hequr një akt i tërë. Është hequr me urdhër. Me urdhër. Cili ishte akti? Sot nuk ka censurë, le ta themi. Jo, ishte momenti kur ai i çfaqë të shoqes,
tek Oxhaku, i thotë që ky shtet është kështu. Po ishin ne budallencë, ishte s'kishte faj shteti, shteti kishte të drejtë, po neve kishim lut mënsh. Unë dhe ai shoku im i ndjer që si jeton më, edhe na thret Viktor Gjika, ishte drejtor Viktori. Dhe më thotë mua Mitro, dilni çik jashtë. Edhe dole unë jashtë. Po më hajde këtu tha. Si është puna këtu? Unë e dija që do hiqesh. E më thotë mua, shiko thotë. Unë një vajzë kam thotë. Dhe atë vajzë e dua shumë thotë dhe për atë të punoj thotë. Ti ke dy vajzë. Po i thash. Dhe punosh më shumë, ti jesh më i kujdesshëm. Mendoje mirë, më tha mua. Në qoftë se nuk i do tha, lara. Po kam një pyetje. Pardon. Ju vetëm në procedurë keni pasur që futeshit në redaksin e skenaret? Po. Skenari aprovoj, aprovoshim, domthon, ka qen që skenar e shkruar. Kjo sken të cilën më pas po pastaj vinin me automatik në dorë, me kazma, me lopata, me shara, me spata. Sepse më lër se ti nuk e thua dot, por vetëm më lër ta themun se ja thash këtyre jashtëkamet atë. Po i them historinë kësaj prerje. Nuk ka qen te kjo sallë, ka qen te tjetra. Këta punonin te Siemens Eri që kishte ardhur. Edhe erdhi ky njeriu, ta shikonte. Bashkë me një njerëz që sot është i madh në shtet, kuptohet nga ana tjetër, sot është demokrat. Nuk mund të themi emër. Jo, nuk është irrelevant. Besoj që është irrelevant. Famë në stas. Dhe salla ishte shumë pak. Këta të dy, unë që isha asistenti i parë, kam marrë dy ishte shumë pak. Dhe ai njeriu, se kishte ndonjë problem që nuk dëgjonte, e uli kokën kështu. Dhe mori aparatin dhe e vuri. Dhe ai nuk e pa filmin. Domethënë unë këtë them sepse unë e kisha aty. Nuk e pas sepse kishte. Jo, fare. Apo interesonte vetëm dialogu. Ai dëgjonte dialogun. Teatri në radio. Ashtu. Mbaroi filmi. U bë një pauzë, se natyrisht duhet fliste ai. U ngrit në këmbë, tha. Partia. Të dal partia. Kaq. Doli jashtë. Këta mbetën. E shoqëroi Viktorin. Në zoti Gjika se. Ne kemi mbetur kështu bashkë. Edhe pastaj u kthyti dhe i tha dikujt që ishte mbrapa që thuaj të vinë. Edhe u ngjitën në montazh. U ngjitën lart të montazhit dhe vazhdoi kjo historia. Asnjëri nuk e dinte do punonin më. Ajo mund të thonë unë nuk e ndaj atë që ta kristalizojmë. Që të gjithë ishin kështu, unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Po në rastet a mund të them një gjë, domethënë në një perceptim timin personal shumë larg gjithë dinamikave. Domethënë ka qenë një periudhë ku regjizor shumë të rëndësishëm, vitet 70 mbas festivalit famshëm, siç ka qenë Mjallaq Luarasi etj., të cilët patën një perkursion shumë të fortë në teatr. Një gjë të tillë në historinë e kinostudios nuk është se e kemi, domethënë të ketë pasur regjizor që vuajtën ato dënime aq të egra, po. Për një film dokumentar. Për një film dokumentar. Mitati u bëtratoris. Për një film dokumentar. Po të lërë ditë të kërkojnë djesë, se ndoshtë nuk du të bëjë generaliste këtë si... Kush ku punon dhe traktorist? Nuk e di, në një vëndë. Në një zonë në riferike të... E, jashtë Tiranës. E kam thënë dhe herë të tjera... A i edhe Strato Bërda, ka qënë dhe a i një nga të ndëshkuar. Kinemaja Shqiptare ka vetëm një divë, që është anagnosti. E dini ju sa vite nuk ka gjirur anagnosti? Gjashtë më duka? Dhe pse? Sepse nuk i ikte dot censurës. Shkoj dhe punon të redaktor, ishte kështu Krista? Po edhe zgjedhet, unë jo rast siç në Europë, edhe zgjedhet i ka bërë për ta tekaluar. Ajo që tha Krista që është e vërtetë. Këta kanë bërë më shumë se ç'duhet një pjesë gjithmonë, nuk ndaj atë të dëgjove. Nuk jemi të gjithë njësoj. Fare. Ka aty që domethënë ishin më kesa e tusit. Jo, nuk është kështu. Ka disa njerëz, por një pjesë e artistëve që numërojnë me gishtat e njerëz dorë, e vërtet bënin më shumë nga ç'lejohesh. Më shumë nga që ishin kufit e vendosur. Jo vetëm nga që kapte mendja njeriu që mund të vendosësh, që mund të bësh në ato momente. Kjo është e vërtetë. Dhe pastaj rrinin një muaj nuk flinin. Ja, unë këta i kam pasur vetëm pedagogët. Ndërtoni sfida me veten për të. Domthonë po vjen ai ishte atmash, dhe nuk dihet do punoje më, të priste kazma, se ke për ndajshë nga gruaja shkojnë në kazë. Të priste kazma, të priste burgu. Po, se e kisha bërë atë. Atë i zori është kështu. I namorohet, mas faq, ti the shumë mirë, po, strukturat brenda kinostudios ishin goxha liberale. Shumë. Ti e kaloje shumë kollaj në redaksi. E kuptoj. Dhe letra e parë që ka shku, Ramiz Alisi ka shku nga sekretari partijës kinostudios që ishte në gjatë Titafa që ishte redaktor. Më thonë, strukturat brenda ishin goxha liberale. Unë në fakt në qëfë së mundet... Pa pa tjetër, s'këm bërë. Unë kam bërë në 2004, kam bërë një dokumentar për kinostudio, që quhet Shqipëria vëndi Shqiponjave. Në fakt, ishte një
përsiat e një regjisori francez, i cili ishte shumë i interesuar mbi një fenomen. Domethënë Shqipëria në vitet 76, mos gaboj, 76, 77, 78, mbriti një raport të produksionit me popullsinë më të madhe se vetë Hollywoodi. Don raporti i prodhimeve të kinostudios në raport me publikun. Po. Dhe ai e kishte studiuar shumë gjatë këtë si proces dhe ne bëm një dokumentar së bashku me Franz Treschen në atë periudhë. Dhe ai kishte një interes në fakt shumë të madh mbi pikë vështrimin e vet krijuesit i vendosur në kushtet e diktaturës, se si ai e shihte sot krijimin e tij. Domethënë është një gjë kur ti je i vendosur në ato kushte. Ne dëgjuam nga krijuesi që je shef akoma me pasionin më të mirë të mundshëm. Dua të dal në diku edhe me këtë që po them. Dhe neve bëm shumë intervista në atë periudhë, shëtitëm, xhiruam etj. Dhe unë në atë periudhë kam qenë goxha e rë, domethënë shumë e rë se çam tash ti. Sigurisht, edhe më shumë. Ishte edhe unë shumë ndaj. Po, dhe kisha në kokën time më vinte gjithmonë një pyetje që ishte. Edhe sot ti kur prodhon, ke një censur. Domethënë nuk ke censur në partisë. Censur të lloj financiar, se nuk besoj politikë. Jo, edhe një censur tjetër. Ka shumë censura që ti sot përjeton. Cila censura? Gjatë produksionit të një filmi. Censurat mund të jenë ideologjike, dhe më thonë ti mund të duash të bësh një projekt i cili për disa politika të caktuara nuk ka interes nuk në atë moment. Investojnë pra. Nuk ta investojnë. Mund të ketë që vendi ku ti do të kërkosh financime nuk e shikon të arsyeshme që këtë koncept që ti ke mbi filmin të ta investoj të jetet. Dhe më thonë ka censura të lojë tjetër të cilat sigurisht gjithmonë përkufizon në koncepte financiare, por që në fund fare përkthej në pamundësi. Dhe më thënë, kjo është një lojë vrasje e lojë tjetër që neve përjetojmë sot. Edhe me vetën time ndërtoja një pyetje dhe thosha, dhe më thënë, në të gjitha këto produksione që këta njerëz mbritën me shumë forcë edhe me një lojë fati, dhe më thënë, patë një lojë fati në një moment të caktuar që të ishin inisiatorë dhe të qonin për para një makineri gjigande që ju besua në duar, dhe dikush më shumë, dikush më pak, dikush me sakrifica, dikush me kompromise, dikush me spion liqe. Dikush e ka bërë me çfarë lloj? Dikush e ka parë exact, me talent, me shumë gjëra, sepse kishte shumë gjëra brenda për brenda. Ajo që unë thosha me veten time ishte në fund fare, këta njerëz u përpoqën të bëjnë një produkt artistik. Do të thonë brenda një konteksti politik të ndërtimit të njeriu të ri, që ishte një nga ideologjitë më të tmerrshme që mund të ketë shpikur dhe njerë njerëzimi, se si mund të ndërtosh njerë në ri, brënda këti konteksti, këta njerëz u përpoqën të ndërtonin ca nuanca artistike, të linin një shije, dhe jo më kote dhe sot e kësaj dite këto filma shihen, në fakt. Ti si brezit sot, si i shefi, i kanë realizuar shijet artistike? Po, gjërat vendosen brenda konteksteve. Do të thonë neve duhet të shikojmë kinemana atyre viteve. Nga gjua artistike për shkak. Atëherë duhet të shohim kinemana atyre viteve me kineman evropiane apo botërore që ka qenë paralelisht në atë kohë, sepse si nuk mund ta gjykosh një produksion filmik me konceptet apo me teknologjinë e 2015-s, ndërkohë që kanë xhiruar në atë mënyrë që kanë xhiruar. Pra, është brenda një konteksti të caktuar. Megjithatë, ajo filmat nuk vonë. Ta mbaroj. Po mund të shkëmbehemi, po. Megjithatë. E para se nuk mbrej nadi mu i grindu si që jam të relativizoj atë që tha Kristaji. Nuk është ashtu që ne duhet për ulemi për para të gjitha të njerëzve. Në fakt nuk është ashtu. Kino Studio ka pasur disa në shtresa, po kryesisht kanë qenë dy bloqe. Si gjitha pjesët e tjera të ashtu. Ka qenë bloku i njerëzve që donin të bënin film me çdo kusht, ta bënin të mirë, të thonin sa më shumë gjëra të palejuara me gjuhën e Ezopit, të iknin sa më të zgjatha si thoshim ne me Triblu, dhe pastaj kishte edhe një grup tjetër i cili ishte ushtria. I rreshtoi ato që tha Sabina nga kjo ora, ata ishin në dhasa. Dhe bënin këto filma, kopia, domethënë. Dhe bënin këto filma si pesë për të vjedhur. Nëse këta kishin një e kemi studio, kemi pa arkive, kemi pa. Kush thoi më shumë me gjuhën e Ezopit, ata kishin një konkurs kush të thoi. Në këtë sallë ne të dy kemi qenë ulur. Kemi parë një film artistik, Shoku Enver ka thënë, ka qënë në një film artistik, Shoku Enver ka thënë dhe aji perifrazonte sa një minutë gjysë më jo, fliste në film artistik një njeri dhe thoshte Shoku Enver ka thënë. Po, po. Po në këtë salë i këve pasër, kështu që
Edhe të gjithë kemi thënë filmin shumë e bukur. Ah, nëse apo më shkruaj. Tashi, ka dy këndvështrime, domethënë është këndvështrimi, pse edhe sot e kësaj dite, pas 25 vitesh, ne me këto filma vazhdojmë dhe i shohim, dhe ka njerëz që i adhurojnë, ka njerëz që urrejnë. Domethënë, në familjen time i me shoqë i shef, unë me thënë drejtën dhe për shkak të impenjimit nuk para shoh. Tani turi me gjithë respektin për gruan, ko thesh, mund thoshe komshia dhe ne kishim me kollaj, edhe te Lovera. Domethënë fakti që këto filma shihen në këto mas, unë them që është një problem shumë i madh i shoqërisë shqiptare. Por ai unë tregon që shoqëria shqiptare për shkak se mungojnë të tjerat apo është e paformuar, sepse i fusim në fund fundit në një. Unë do isha për ta studiuar, është një iniciativë, se mos po flas, është një iniciativë shumë e mirë, nuk e di ç parametra keni përdorur ju për të zgjedhur. Mund t'ia sugjeroni për të përmirësuar gjërat, ëh? Kam një gjendje. Por unë kam një problem me kinematografinë atyre e viteve që çfaqet sot. Unë do isha për një, ja vëmë emrin censur po deshe për një filtr. Ajo ka qenë shplarje truri. Dhe shplarje truri mund bëhet në çdo epokë. Dhe fakti që sot ne pa asnjë lloj filtri vazhdojmë të shfaqim këto për arsye financiare kryesisht, e kupton? Për mua ky problem përbën një problem. Dhe shoqëria jon, çu primitive siç është në gjykimin tim, pavarësisht se është e veshur me Versace, e kupton? Çu primitive mund të indoktrinohet shumë kollaj, siç indoktrinohet në emër një shohim gjithë ditën telenovela turke. Më thoni ju më tash, e shikon ti dot telefonin e personalit sigurisht shqetësoj. Që un kurt ke mundsi e shoh dhe marr telefonin. Për shihet e mia më mirë ajo 100 vitrinat, nuk e di, edhe atë nuk e shoh. Un asa të do zgjidhja atë apo ndonjë produkt tjetër të Hollywoodit se sa tani un shoh sot shihet, po them, po marr telefonin, gjithë shihet janë të drejta. Marr gurët e shtëpisë time të Taqës apo ku diun, se mu nuk kujtohen shumë. Ti e merr, sot e shikon, dhe ka gjuh filmin. Dhe ti hidhe kur duash, në qofë se ti ndryshon teknologjinë e ti, dhe më thënë e digitalizon sot, shikoja mërënda të profit, si që bëjnë, ti nuk e dalon, është gjuhë filmi, ka brënda elemente filmi, ose për mërënda kërë sikur i dihme. Dhe natyrisht ka një, është filmi si, mos e them dhe që të ka, është një film tjetër, edhe unë që njështë të vazhdojnë qajnë. Tashi, për mirë, po kjo, duhet ka dy koncepte, sociologjike, antropologjike, dhe një deduksion të fundit që neve kemi pse neve nuk i censurojmë dhe pyetja ime është mirë, më ne nuk i censurojmë, po njerëzit si i shohin. Po këtë po. Po atëherë si i pan? Po atëherë i pan, sepse nuk kishin çfarë të shihnin tjetër. Në qoftë se ti atëherë nuk e përditshme fare. Mua po duhet të ndosë antenën më të lartë. Ti nuk kisha asnjë alternativë tjetër. Pyetja ime është, si ka mundësi sot? Është më e kollajshme. Ke 50 kanale në shtëpi. Është më e kollajshme. Ti vazhdo dhe shikon. Kinemane e ke në shtëpi, atëherë e kishe vetëm në kinema. I dashur, kinemaja kishe i dashur. Vetëm produktet polake një herë në javë. Mirë, në të vëshë. Atëherë, ti bëj një pyetje tjetër? Po patjetër. Përgjigje nuk ka përgjigje. Jo, t'ju bëj një pyetje tjetër. Se do të thënë, le, pyetja është për të gjithë, për të reflektuar dhe teleshikuesit. Po, përgjigja ime është kjo, që publiku shqiptar, duke qenë se është ushqyer vazhdimisht me filmin shqiptar, është i etur që të shikojë vetveten. Dhe duke qenë se produksionet e Rina tha të rinjtë, domethënë produksionet vetveten. Të rinjtë ka si çofin vetveten, ata viteve 90. Po shikon qoftë edhe një realitet tjetër, po shikon modele, nuk e ka të njeriu, ka modeli. Shikon profilin e vetes të babait. Po qoftë mblini të vazhdojë. Po ne vetësh këmbë. Duke qenë se nga viti 96 dhe deri sot që jemi 2015, neve mbrim me stërmundime të jashtëzakonshme të prodhojmë dy filma në vit. Domthonë viti më i suksesshëm që neve kemi është në rast se neve ishte produkti i atëherë shumë vjetor 14. Po 14. Unë nuk besoj se kanë bërë me njëra tjetër. Unë kam teorinë time mbi këtë, më sa unë teorinë të kam menduar. Zonja Kodra, po. Faleminderit zoti Nuri. Pra, sa edukate ka më këso. Pra, duke qenë se publiku shqiptar ka një etje të madhe që të shikojë dhe të dëgjojë shqip, dhe të shikojë vetveten në një mënyrë, në një mënyrë, një forma dhe nuancat e mundshme qoftë kaluara apo qoftë edhe të tashmes, problemi është që neve nuk mbrim që ta kënaqim këtë publik, këtë spektator, këtë mas njerëzish të cilët kanë nevojë të shikojnë vetveten dhe të ndigjojnë gjuhën e tyre. Dhe ndaj në një mënyrë apo në një tjetër është krijuar një hendek shumë i madh ndërmjet kinemas sotme që prodhohet dhe publikut. Dhe publiku e gjen shumë herë më tepër veten
tek produksionet e kaluara që janë të thjeshta, janë bazike, ngjarja, struktura është shumë e qartë, domethënë nuk ka metafora të jashtëzakonshme, nuk ka filma përveç 3-4 filmave që do veçohen nga kinematografia shqiptare, përgjithsisht skenaret kanë një strukturë lineare shumë mirë dhe publiku ka nevojë për këtë. Neve këtë hapësirë nuk e kemi mbushur kurrë. Duhet jetë të ngeshme, provojmë zonjave shtëpiake ndoshta. Jashtë këto hapësira përmbushen në disa kategori dhe ka disa nivele të parit të filmit dhe apo të audiovizualit në përgjithësi. Ka telenovela, ka seriale, ka filma televiziv, ka filma kinematografik, ka filma komercial, ka filma për festivale, pra publiku shumë i kualifikuar ka mundësi të shkojë dhe të shohë një film në festival. Një publik jo shumë i kualifikuar që duke gatuar gjellën, ka nevojë ndërkohë dhe të ndigjojë atë telenovelën. E ndjek nga shtëpia. Pra ka kategorizime të ndryshme ndaj dhe neve nuk i paraqyjojmë publikun, por neve nuk kemi mundësi që t'i kënaqim të gjithë. Është e pamundur sepse kemi vetëm dy produkte kinematografike në vit, ato me një pikpyetje shumë të madhe për cilësinë e tyre që përfaqësojnë, sepse kalvari i gjatë në të cilin ata ecin për të mbushur planet financiare dhe buxhete dhe për të realizuar deri në fund është i stërmundimshëm dhe në fund fare mbrim në konkluzionin që kemi një humner të madhe ndërmjet publikut në raport me vendet fqinje, zonja Kodra, cili është produkti, raporti, dy filma ne, bie fjala Maqedonia, ka produkte kinematografike? Po, unë jo më larkë se... Ndoshta Kosova unë jo më larkë se ishim Sofje para ca ditësh edhe po diskutonim me një producent nga Izraeli, dhe do ta them pse po shkoj te Izraeli, sepse heqin paralele zhvillimi heqin paralele zhvillimi 3 milion banor ata, 3 milion banor ne. Ata janë high tech në dhe ata kanë një produkt vjeçar prej 48 filmash kinematografik në vit. Në fakt po kanë dhe një nga shkollat më të mira të kinemas të botë. Dhe kanë edhe nga shkrimet po, dhe kanë nga skenaristët më të mëdhenj etj. Po 48 produksione kinematografike në vit, dhe nuk po flas këtu për televizion, nuk po futen fare në terma të tjera. Ndaj po vendet e rajonit cilat janë shifrat për shkak. Po vendet e Bullgaria që ju referuat. Një minutë atë Mirina të lutem. Diçka dialog. Jo, është shumë e rëndësishme skenari i ditëve të sotme, sepse nuk ka skenarist, dhe thot shumë mirë. Ne krahasohemi vetëm me nuk ka skenarist për shkak se nuk ka motivim, s'ka nga të ketë më burr. Ne mund krahasohemi vetëm me cilin krahasohemi ne. Po me veten, me kë, me të shkuarën apo me të ardhmen? Jo, me vetveten. Po me vetveten si se ku e kemi këtë pasqyrë? Domethënë ne jetojmë në Ballkan. Edhe në atë censur ne ndërtonim se që janë 2 milion banor, kanë një buxhet për kineman 7 milionë e gjysmë dhe neve kemi gjysmë. Tash neve nuk është parametër, më vjen keq. E heqim këtë parametër, shkojmë në Kosovë. Që e ka buxhetin 1 milion euro dhe neve e kemi gjysmë milion euro, as kë nuk është standard. Ku të shkojmë? Domethënë, më thuaj ku ti hedh sy tun dhe të referohesh? Jo, nuk matet me buxhet. Sepse neve nuk kemi më Shqipëria e Gjergjit Enver. Nuk matet, ë? Domethënë, neve matemi edhe me tjerët, jo vetëm me veten. Se ne un kam ndërtuar një bisedë në raport me dramën shqiptare dhe kur më thotë njëri nga autorët që për të bërë një dramë un paguajmë kaq. Dhe sigurisht si të motivohem për ta realizuar dramën. Po kundërshtoj një çik. Po pse ju sa paguani në raport me italian apo unë? Tani do më ndjeni edhe mua se unë bëta kështu, unë gjykoj kështu që mos hapemi shumë se problematikat janë kaq të shumta, kaq të larmishme. Problematika tuaj të autorëve, domethënë unë në identitetin, në mendimin tim, mirë është siç edhe na ftuan që ne të qëndrojmë në pjesën e asaj kinemare të 40 filmave që keni zgjedhur që do të bëni emisionet më hershme. Edhe të shikojmë, them, për mendimin tim, dhe unë kështu do të cekja një 2-3 probleme që u kapën këtu dhe kam të drejtën të them. Po ne të reflektojmë, dhe kam të drejtën të them, Papa Gjoni, dhe kam të drejtën të them, do më thënë që të mbetemi në tematikë, se po u hapëm kështu, pas e smaron, kur kjo punë, për mendimin tim, po erdhëm dhe sot. Mëndja ime është kjo për një 2-3 gjira që u cekën këtu, do më ndjeni. Më së pari lidhur me censurën, kam parasysh në fillim të viteve 90, ishte një shoqëri e keq kuptuar, një demokraci paga shumë e brisht, shpesh dhe e keq kuptuar me një urrejtje për të flakur gjithçka tutje, kjo është e natyrshme kur bën një transfuzion total të gjakut dhe një shpërndrim komplet. Edhe kam parasysh një herë në vitet nga diku nga mesi viteve 90 që u hodh ajo teza që s'kemi të bëjmë fare dhe s'duam të kemi të fare të bëjmë me kinematografin shqiptar të prodhimit para viteve 90. Pra ishte një farë, le ta quajmë farë eksitimi paka shumë edhe në qik naiv dhe në qik akoma i brisht dhe undalua një pjesë kohë e transmitimi filmave. Nërsa sot ne i kemi këto filma gjithandej, sidomos të tia apo jo dhe të këto tjera.
Unë gjikoj kështu, që unë gjikoj kështu, dhe kam pasur një ide të kadares për letërsin, po pak a shumë ligjësit estetike në art, letërsi kanë diçka të përbashkët. Që në fund të fundit, një vepër arti vetë mjaftohet dhe është si tush ka funksioni brënda artit, brënda ligjësisë së artit. Dhe prandaj kjo është arsyeja që ne, ose ajo mbi shtres politike në disa filma që janë të mrekullueshëm për vendimin tim, të produar para viteve 90, shumë të bukur, kanë metafora të jashtë propagandistike. Unë, si spektator sot, pasi jam distancuar, ose vetë koha bën një farë distancimi dhe një farë tjetërsimi, unë nuk e kam më diktaturën për balë, edhe të më trëmbë, edhe të më të merroj si që kisha dje. Unë filloj dhe distancojmë, prandaj japin italianë filmat e kohës të duqës, filma fashiste, edhe bota e jenë. Normalizme. Po jep gjithandej, pse? Sepse unë nuk e kam më rrezikun iminent si që kisha dje. Dhe unë si publik fillojmë dhe ftohem, bëjmë më racional. Dhe unë e shoh filmin sot. Në fakt, nga politika rreziku është akoma, profesor. Jo, ja, po ta edhe po ta them në zhvilluar në Europë, po, ka organizime të modelit të vjetër, kështu që duhet refleksion intelektual për gjë. Sot ke të drejtë morë të thuhen të gjitha e skema. Jo, jo, po, edhe kriteri e drejta e të thonit duhet. Me përjashtim të ideve që janë antikushtetuese, me përjashtim të atyre. Ato i vendos ligji, problemi është që artisti duhet të jetë avantajuar. Themi dhe filmi, unë mendoj që një pjesë e produktit kinografik para viteve 90, në qofë se unë me zgjuarësi, po të them dhe njerë, heq mbi vendosjen kuptimore, semantike, propagandistike të kohës, nuk po them gjithë filmat që janë 300 filma, unë këtu 40 më duken shumë, po 15, 20 filma, unë jam i bindur 100%, unë do ikin nga gjëhet të tjerë, do jetojnë, ata do t'jepen prapë. Do t'jepen prapë, sepse ka nevojë, edhe ajo e tha shumë mirë, kemi probleme antropologjike, jo vetëm të gjuhës, po të zakonit, të kostumit, të mjedisit, të marrëdhënies, të temperamentit, psikologjisë, cilat janë ca filtra të imt, dhe ne nuk jemi në gjendje të shpjegojmë dhe ne i shikojmë. Dhe unë gjykoj që brezi i çunave të mi, që shpesh dhe shikojmë, pa nuk shikojmë dëndur, a, themi një pjesë njerëzish nostalgjik dhe ne që kemi qenë marrë me këto, kemi dëshirë të shikojmë, një pjesë që thatë ju anë visa, që s'kanë si kalojnë kohën e shikojnë, dhe rinia e shikon për kureshtje, për kuriozitet. Për kuriozitet. Sa ka që është dhe kjo ndjenjë tjetër për mendimin tim, sepse ka një fluks të jashtëzakonshëm të filmave të huaj, unë vetë jam që shoh gjithë ditën filma amerikan, filma të Hollywoodit, ata më ngopin. Ata kanë gjëra të jashtëzakonshme të mëdha, tha bukur ajo. Mirë po, duke u ndjerë gjithnjë të bombarduar, të goditur nga filmi huaj, tani lind reaksioni i kundërt. Marë po të shikojmë dhe këto filma. Dhe është edhe pjesa e antropologjisë, pjesa e krenarisë, ose pjesa që diçka është bërë. Po ka dhe një gjë që marrin modelet e filmat, se filma, domethënë, jo rastisht ka qenë propaganda. Shoqëria poshtë, shoqëria nuk e përdor termat e... Po njerëzit marrin modelin, shohësh filma turk, si thot Zoti Topi, merr një model të tjetuarit, mbi vendosjen ideologjike, gjithë filmi shqiptar e ka kështu të hapur. Produkti, po jo, nuk e ka gjithë filmi shqiptar. Po si e ka film? Si më thua? Unë jam, unë nuk e pranoj shumë atë, për dikush heroje, dikush... Unë vetë kam qenë në për diskutime në për kështu në kinostudio. Aparati totalitar, është kaq i tip, kaq dina, kaq i zgjuar. Ishte zgjuar. Po ishte, pra ishte. Edhe ndjenja e mbijetesës, dhe ndjenja e mbijetesës. Për të mbijetuar, mirë tha ky, shiko ato dy motrat i tha ai, ndjenja për të mbijetuar e bën artistin e shkret, kupton që të gjej me zgjuarsi ku mund të artikulohet brenda skemës përgjithshme. Këtu me zoru artikulua Kadarea ndërbar dhe ai e thot vet, unë si jam disident, thot mëri fund ajo punë. Sepse ne nuk mund të kemi pra, jemi më realist, pra. Ai shërbim që i kanë bërë kineasët shqiptar, ai shërbim që i kanë bërë kineasët shqiptar për mendi Kristajt Dhama, po kemi dy figurat e mba, Anagnosi dhe Gjika, kupton, edhe regjizorë të tjerë, të cilët... Gjika dhe Anagnosi nuk vizuan. Jo, i përmënda si personalitete, nuk futem atje fare. Nuk futem atje, nuk futem atje. Unë folë amë njëri që e drejtoj dhe u dhezoj, përgjoj që ka qenë Dhama, dhe nuk diskutohet, dhe të flasin tjerë sa duan. Nuk do të futem atje fare, mirë, dakord, unë po e bëllë, nuk do të futem, po duat të vinë në këtë ide paka shumë, që
edhe në Kino Studio, paska se nuk ishte rënuar si teatri, se unë e njohë që paktës më shumë teatrin, teatri ishte më i kontrolluar, edhe Kino Studio që ishte shumë i kontrolluar, sepse film, tani do dilet në film, e shikonte një antar biroje politike, një njëri i pasu, vinte, shikonte, jepte okej, ju e dini procedurën, filmi shkonte kom që të qëndrosh, shikoesh nga ata ekipi aty, jepe okej dhe vazhdoje fare. Ka rastitur njëherë të ekzekutohet një film, mos të transmetohet? Përveç fakteve kur personazhe aktor, po skenari realizimi një filmi të mos faqe, nuk di skenar. Vetëm ai trenat që u hoq shumë u kthye u bë. Cili ka qenë? Ai trenat që u hoq dhe bujari me tim. Në drejtën nuk i kam parë në kinostudio. Po mirë do kesh bërë me sigurisht. Kam bërë shumë mirë dhe po jam mullëzuar nga dikush. Që mos e shikoj. Nga Lushima. Më thoshte mua mos e shikoj. Se të prish do të prishë shihet. Unë isha duke xhiruar me Ibrahim Muçën. Gjironim nusja dhe shtetrethimi në Durrës. Dhe dihet se si gjironim me atë film, kishim marrë një përsi për një gjë që ta bënim ndryshe etjera, etjera. Edhe ishim një ditë në thirën që ajtë qikoni filmin. Edhe më kapë mua, a Lushima më tha, mos shkota. Pse, dhe shfaqet filan film, tha, e kam parë, tha, është zero, fare, tha, fare. Se ne pagu është njësoj, Sabina. Merënim rogën njësoj. Po nuk ishim njësoj. Po mirë, ajo as diskutohet, se ndryshe pasaj që kuptim nuk ishte mbota. Ishte, ishte, me të mëndë vinë keqë të shikur shikon. Po, ato ishin zgjidhje që duheshin bërë në fakt, Sabina. Ato nuk i kushtonin në gjë të madhe sistemi. Kam shumë historira, po nuk të vëndit të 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 Po. Sepse ai e di ai që është bërë një letër anonime për filmin Nusja dhe shtetërrethimi dhe ne ikëm dhe për pak. Dhe ka ardhur aty, aty në atë vend aty është ulur Manush Miftiu. Për Nusja dhe shtetërrethimi, shtetërrethimi është parë në dark në orën 12 natës, janë thirrur Krisa Idhamo, është thirrur sekretaria, është thirrur Krisanti Kotmila, janë thirrur edhe dy të tjerë që unë nuk do t'i them. Dhe e cila që ideja do të thonë që kundërshtonte që Demek ju kishit të... Çfaq filmi u kryua një kishtë të ftohtët dhe të ngrotët. Dhe më thonë një pjesë ishin që filmi ishi gabuar, një pjesë edhe ishin që filmi ishin perlë. Dhe nese, kështu shkoj, më në fund u bëj një letra anonime nga dy persona në kinostudio. Që unë i di, se mua më thotë Arshin Gjezo që ishe kërredaktori i Zërit Popullit. Dhe me që ishim nga Berati, më thot mua dëgjoj djalë thot që atë ka pas nepotizëm çuti. Është bërtet. Është bërë një letër anonime nga filani dhe filani dhe do vi filani. Edhe në fakt ne nuk e dinim kur do vinte, po Sabina u çfaq filmin dar dhe në mëngjes më kap sekretarja mua. Pa anonime nga filani dhe filani nuk shkon shumë. Jo, ai ja ka thënë. E çfarë të kuptoj. Edhe në mirë besim. Më thot mua. Prandaj nuk po i thot emrat. E pafa. Ça tha ai tash? Tha, e përqeu filmin, tha, dhe tha, nesër mblidh kolektivin. Qa presionit, qa... Mblodh kolektivin. Raktaria... E dikë, shikoz. Dhe, ne të dy, unë e Ibrahim ishim në krye, në këshim vënd në krye në rashën e parë aty. Edhe, aji i thot, drejtorit, i thot Van Gjushit, kush janë ata? Edhe, ne ishim të shënjuarit, edhe ja tha, ky edhe ky, i tregoj edhe kështu. Ne po i kështu. Po unë kisha marrë një lajm, kisha marrë një fjalë të mirë, dhe ja thash Ibrahimit. Edhe po rinim kështu, dhe më thënë, ethe. Kur filloj folja aji, dhe kështu të gjithë, si Sabina dhe ata që ishin kondra dhe që ishin akull, u bën me ne të gjithë. Po, që pardu, ja, sigurisht. Tobi, cila mund tjetë periuda më liberale e kinostudios në atë periudë që pati qofse pasi që kishe festivali një mërë, për shumë e cilë... Kështë të themë, unë duhet të apërnoj, unë hytë të rinjë, do më thonë, dhe kam rezervat të pafund nëjë. E ke parë si historitë të kinematografisë. Po, kam idenë që këto kohët e fundit besoj mbas 85-6-ës u lirua. Nuk di nëse ka faza, nuk i them për para, nuk di nëse ka faza tjera. Po, para për shumë prallë nga kaluara është fara. Jo, prallë është më për para. Prallë është tjetër gjë. Edhe fabula e prallës ta bënde komode. Prallë parë, pati gjërë dhe mage shqensurë. Pataj, ka dhe një gjë. Taqo është taqo. Tjetër gjë për flistin me ta. Në pikpamje të konceptit filozofik të liris, e kështu, kishe gjëra shumë bukura në shtresat forta, kapë. Por, edhe titullin ja ka neja, edhe taqo kishtë. Edhe pati diskutime shumë, picirë pati. Punon të redaktor.
që të mos bënte, të mos bëje pjesë e mekanizmit të censurës. Erdhi një moment që ti nuk i ikje dot. Ti nuk i ikje dot censurës. Un personalisht në fakt admira se ne s'të kemi dhënë as një sekondë të flasësh për zhvillimin. Ajo po bën shënime, a se do t'i konvertoj në emisione të gjitha. Po, në fakt un me thënë drejtën i vetmi trishtim, nëse mund ta përkufizoj kështu që kam në raport me le të themi ato 45 vitet Kino Studios, është që filmi shqiptar, ne e kemi shumë të vështirë që ta shikojmë në kontekstin kontekstin historik dhe të përfaqësimit historik, sepse në vetvete është aq shumë i manipuluar në të gjitha kontekstet, si në filmat historik që mund të ketë për Qerqis Topullin, si për filmat për Skënderbeun, domethënë të gjithë filmat në vetvete brenda kanë pasur kaq shumë, kanë qenë kaq shumë të indoktrinuar nga ideologjia, saqë ato sot nuk kanë vlera historike. Domethënë mund të kenë vlera ndoshta dekorative, kostumografike, por jo vlera historike, sepse një nga detyrat kryesore që ka filmi në fakt është që përfaqëson kohën në cilën jeton. Po, pra, edhe ta jep sipas propagandës. Jo, fabula është sipas propagandës. Realiteti është tjetër. Këtë neve nuk e përdorim dot si një element të së kaluarës, por vetëse ti vëmë syzet e kundërta, pra ta shikojmë upside down, ta shikojmë nga e kundërta dhe themi. Mund dalin gjinin kinematografike e shumë shumë e çuditshme. Por domethënë neve na mungon, le të themi, ajo pjesa e neorealizmit, ajo pjesa e vërtetës, domethënë gjithçka është e veshur me kaq shumë propagandë që ti e ke shumë të vështirë të ndash ato nuancat e realitetit, se si ka qenë e vërteta, se si kanë jetuar njerëzit në atë periudhë dhe se çfarë është ajo pjesë që është e propagandës. Ndaj në këtë pjesë le të them kinemaja në një farë mënyrë e ka humbur funksionin e saj. Këtë funksion të rëndësishëm që ka për brezat e ardhshëm, domethënë filmat që mund të prodhohen sot, ndoshta nuk kanë shumë empathy, nuk kanë shumë nuk ngjitesin shumë mirë me publikun sot, por filma do nuk e kam parasysh filmin Mao Zedong për shembull, i cili është bërë në është prodhuar në vitin 2001. Më shumë publik ka sot filmi Mao Zedong. Se sa realizuar në dy kohë. Dhe ka disa vlera, çfarë? Ajo që ka publik sot? Po. Nuk e di. Njerëzve i vlen në kohë një film kinematografik. Jo vetëm për impaktin e drejtë për drejtë që ka në kohën. Një subjekti edhe gati të vulgarizuar. Kush? Kjo e Mao Zedongut. Si anekdotë. Nejsa, do më dhe në këto pasaj futim të shjetë personale, më përqenës, më përqenës, nuk po e marë si një ras suksesi, po e marë si një ras, do më dhe në që ka dalë në vitin 2005 si produksion dhe vazhdo në më shumë ka audiencë sot se sa ka pasur në vitin 2005 dhe ciklin e rëndësishëm të procesit histori dhe të përfaqësimit të një momentit të caktuar në të cilin një autor, një kineast, merë përsi për të dëshmoj në një moment të caktuar. Film realista, pak të ne që e kemi përjetuar. Me gjërat e përveçme sepse nuk dua që të diskutoj për këtë. Ishte thjesht një shembull gjuhës kinematografike apo fabulës për cilën do flasim. Mesazhi që përcjell. Mos analizojmë mesazhin edhe me drejtë. Nuk kemi mbledhur për këtë. Do duhet të përpresë apo do rikthehemi këtu? Besoj e përmblodha konceptin. Jo, do rikthehemi. Do kalojmë ke reklamat, ke fleshi informativ dhe përsëri në studio. Ku jemi përsëri së bashku të nderuar miq, po flasim për Kino Studio, një jetë e mbushur për disa dhe me drama, për disa me mundje dhe një pjesë e këtyre historive të cilat akoma nuk janë bërë filma me përjashtimet e caktuara që ju referua, pse mos bëhen dhe filma për atë periudhë dhe për dramën që kalonin, që me cilën përballoheshin autorët dhe artistët tanë. Po unë do doja t'i kthej fjalën zotit Topi për të bërë një refleksion për person, ju thatë nuk ishim të gjithë njësoj. Nuk ishin të gjithë njësoj. Dhe sot si e përjetojnë të dy grupet këto element. Për shembull, këtë emision, si e përjetojnë ata që ishin të indoktrinuar dhe punonin me pasion për partinë dhe nart, dhe ata cilët i ruheshin atyre. E para njëherë, kush nuk është në emision, do të çojnë ato që kanë ftu. Kjo nuk diskutohet, se është tipike shqiptare. Kjo është në të gjitha fushat. Po e heqim këtë, e marrim. Tjetra. Kino Studio, kjo vendi ku jemi, do më thënë edhe unë jam disin nostalgjik, është një pjesë madhe e jetës ti me formimet e tjerë, por është një gjë shumë e diskutushme, shumë e diskutushme. Unë nuk e di se sa, nëse flasë në përvojën time, se për qëfar do të them dikur falemderit, për formimin tim politik, unë jam ndërgjësuar këtu. Kjo ka qenë një shkollë shumë e madhe e ndërgjësimit politik, se sa artistik. Unë e kam mësuar zanatin siç mësohet bicikleta.
pastaj më vonë shkova në dy shkolla po që bëm, po ne kështu i mësonim. Edhe Kristaqi po kështu e ka mësuar. Ne s'kishim akademira të mirëfillta. Pra, këtu kanë bashkëtuar përveç atyre që bën shkollë në Bashkimin Sovjetik në periudhën e parë. E më pasmaroi dot asnjëri. Nuk ka asnjë vetëm Marianti vetëm ka po. Vetëm Marianti më mbaroi. Po jo po të gjithë anagnosti mbaruan. Okej, okay, mirë, kanë mbaruar se ashtu. Edhe Gjika. Viktori nuk ka mbaruar njëri fare, vetëm Kristaj. Ajo Marianti që më pas ka ndi, hajde. Problemi është edhe po të mbaroi 1 2 3 5 7, ka nevojë për kontinuitet akademia. Ne nuk kishim akademi, nuk kemi akoma, kemi thashë të shkolla si kështu. Pra, nuk kemi akoma. Kemi edhe private, kemi edhe publike. Tash kemi shkolla. E pa, nuk kemi njëri që ka marru shkollë që jetë mësim aty. S'kemi akoma asnjë. Okej, okay. Kjo është një temë tjetër. Më thënë, këtu kanë bashkëjetuar të aftë, të pa aftë, të talentuar, të pa talentuar, hajdut, spion, disident. Njërës që kështë në ardhë kotë. Njërës që kështë në ardhë që kështë në sjellë rruga, njërës që kështë në sjellë detyra. Ato, kanë, dhe në qofë se do t'i bëjmë një rezume, ato, unë do thosha që nuk kemi në gjithë madhe për qatë të krenojmë. Ja? Nuk kemi në gjithë. Është fati madhë që ne në mbeten sot, për mua jo më shumë të 10, 20 filma, ku kjo ka fatin të gjithë. Këtë 10. Unë, të më shumë. 10, 20 filma, s'pa them të shi më shumë, po nuk në mbeten më shumë. Nuk në datë një në mendim, profesori. Shumë që është i pak nashën nga... Jo, pa dyshim, pra, ne kemi ardhë... Mendime në ndryshme të mbemi. Në vitin 90, mësara, në vitin 90, të gjithë kine astet, nuk po them gjithë, po pothuaj se gjithë kine astet, u distancuan nga vepra tyre. E dini që është një vepër, domethënë ishte periudha e kriminalitetit socialist, ato i quajnë realizmin socialist, kështu ishte. Dhe unë them çfarë mbetet nga ajo, është një fat. E përgjithshme ishte negative. Kjo ishte një ndërmarrje propagandistike. Prandaj shkuam edhe në këto parametra, është vërtet që ne kemi qenë me indin rreth vitit 82, 3 ose 4, kemi qenë me pa u bërë Bollywoodin, e kemi qenë me indin aty për numër popullsie. Po ishte pjesë e propagandës. Në gjithë filmat e vitit ishte 1, 2, në Kristaj nuk shkishin më shumë se 3. Ishin filma të bërë. Te 4 ishte. Në basa dhe 4 që njerëzit i bënin. Po e din të dilin mirë. Dilin mirë. Nuk dilin mirë është tjetër. Filmi është, po më thënë, është një industri shumë e vështirë, është artë shumë e vështirë, delë dhe s'delë mirë. Po që bëshin me... Thu edhe atë që filmi po t'i deshte... Ajo, mirë, atë të të njëla. Thu edhe. Ja ishte ajo se unë se kuptoj se nuk jam e kino studio. Mi deshte ka një studio, po i desh filmi t'delë mirë. Ka thënë ndjeri në njëla për Roma. Në më thënë, ka një gjë, edhe ne dinim që filmat që bëshin me eksigenca në një vit, ishin 1, 2, kështaj që thot 4, unë them 1, po kështu është. Pjesa tjetër, ishte pjesë propagandistike. Dhe këtu ka qenë, domethënë, ka qenë tragjikomike viti i ri, fund viti. Ka qenë tragjikomike, edhe ne nuk shohim një muaj në shtëpi, se duheshin marrë filmat patjetër me 31 dhjetor, a thua se të nesër nuk hapesh dyqan i bukës. Se bukur vjen. Mund ta imagjinoni se ç'ndodhi, ëh? Kishte filma që bëheshin kështu si petlla, që filloheshin në dorë dhe ishin 10 orë gati. Me teknologjinë sot edhe mund ta bësh, po me atë. Kështu që nuk besoj se ka ndonjë gjë për të krenuar shumë. Oh. Dhe nëse quajnë e fat madh që populli në shef me kaq qeft. Jo, unë nuk jo, unë po ideja dhe fakti në emisionin tërë që ne ta shohim shumë mirë që ti bënë ne. Edhe ideja e transmetimit të filmit dhe i ftuari autor është që ta shohim me refleksion. Ishte mirë që ti bënim ne sot, jo sigurisht e dje. Të gjenim ne ne për fat nuk kemi kritikën e majë. Unë me të mërësinjë. Po, le ta të gjëmë kritikën e teatri, po sigurisht nuk e marë për si për kritikën në sensin këshu. Sepse që që ke vështirë, unë kam shkruar shumë për kine marë në dhe në zeglu edhe këshu. Po vi në këtë ide që u tha dhe që e cekëm dhe në fillim. Unë gjykoj kështu, shiko, trajtimi sidomos i historisë, po dhe i luftës në qofë se do të quajmë histori, ndërtoj një arketip personajji pozitiv, da quajmë kuptoni, cili është heroj, që na dëshmohet me sakrificën e tij, me vdekjen e tij, na dëshmohet me atë çka ai përfaqësoi për lirinë dhe kurrë asnjëherë në kinemat ton nuk u dëshmua ajo që bota bënte dhe letërsia bënte, sidomos letërsia moderne, moderniste që u quhet avangardës, që e shikon
heroin në filtrin e të kundër të svet, dhe të deheroizmit, dhe të pjesës negative, të hijes, të pjesës ndoshta dhe kriminale, kupton? Ne nuk pam, për shumë një gjyq partizan në filmat tan, kur njeri ju mund ndëshkoj e kotë, dhe të kemi refleksionin e ndëshkimit kot të këti heroj. Po si ne nuk pam filmat e kurse kishim në jetë. Po vi, se po zjatem shumë, po them shumë, ose edhe në filmat historik, përmendi Qërqis Topullin, ose Ismail Beun, Ismail Qemali, etj. Ose marim filmin e Lad Briftit, për Udha e Shkronjave, edhe disa filmat të tjerë historik, të cilët kanë një impact edhe sot, mendoj unë. Edhe këtu, ne personazhin historik prap e kemi në pjesën sublime, në pjesën e dëlirë, të pastër dhe tejet njerëzore, si më thënë. Nuk e kemi parë dhe në konflikt me vetveten, në antinomitë e veta. Ne historikisht sot kemi lexuar plot shkrime dhe për Ismail Beun, kupton, edhe për të gjitha dhe këta njerëz kanë pas pjesën e tyre të errët. Dhe bukuria e filmave kjo. Dhe për Ismail Qemalin ka marrë momente. Atëre, të lutem, atëre vim në këtë ide, përmendjen time. Unë edhe sot e shoh me shumë kënaqësi Udha e Shkronjave. Unë edhe sot e shoh me kënaqësi filmin e Viktor Gjikës për Nëntori 2 ose filmin e këtyre për Qërqis. Mund shohim me kënaqësi Shamak për shembull, nuk ka ne. Mirë, unë pse e shoh dhe t'i jap një arsye. Unë pse e shoh? Unë e shoh sepse ajo më është dhënë në pjesën e pozitivitetit të historisë shqiptare. Unë them dhe prandaj e kundërshtoj dhe idenë asaj, që dhe pjesa pozitive qëndron. Po kur e marrim në tablo të tërë filmin shqiptar, atëherë themi kemi bërë për pjesën pozitive në histori që ishte më çikmë e lehtë për të bërë, se kur vihet e lufta do vendosje kriterin e luftës klasore, ballisti, partizani, tradhtari etj. Dhe kur vinin pastaj në problemet morale, etike, psikologjike të ta shoqëruaj të njëri i ri edhe të ta shoqëruaj të rës virtyt, atëherë vim në gjithë komplet propagandën që ushtroi atëherë. Por ama, nëse vim dhe në disa filma që kanë pjesën e pozitive të shoqërisë, unë them se këta qëndrojnë. Unë po iki, po vidhe në tema edhe etiko-morale. Po marrë për shumë Kapedani. Po mund të shikoj me kënajsi marrë dhe sot e kësaj dite. Skenarë që jam informuar nuk që e pas nuk një ndryshime në film. Nuk, jo, shkure nga Plasari. Jo, kam pas ndryshime shumë. Ka pas ndryshime. Nga Plasari, dheri sa u bë film. Nëjse, më dhe aty, po të diskutem, dhe aty është në bivendosia propagandistike. Është kinse, ta quajmë, kinse patriarkalizmi i burit shqiptar që nuk beson të femra dhe kështu pafundësisht. Po marrim të tjerë filma nga Beni Ecivet që e kishit ju atje ose Taulandi kërkon më, ose plot filma se edhe ngushtohemi pse. Unë them në pjesën e filmave etik, moral, unë them se pjesa pozitive që trajtojnë ta filma nuk është e keqe. Madje në shumë filma futet edhe shtresa e konfliktit. Ka dhe konflikte, ka dhe përplasje, ka dhe antinomie. Brenda partisë. Brenda, sigurisht, brenda asaj. Mirë, po unë jam i bindur që kur të kalojnë 100 vjet, njeriu gjithnjë se shikoj edhe Bibla nuk e thot djalli dhe edhe Zoti, kupton, e Bira dhe e Liga. Këto janë dikotomi që do përplasen gjithë kohës e gjithë jetën. Por njeriu do haroj 50 vjet ose 100 vjet, kam parasysh një mendim të Joyce-it, kupton. Shikohet si shkruhet, a ka art apo s'ka art. Pjesa tjetër, mbi vendosja ideore, ta themi, kur ajo përkon diçka me pjesën morale, që ishtë me pjesën e mirë, të bukur, rezistojnë, prandaj them që edhe filmi shqiptar, them do rezistojnë në dy pikpamje, spari pjesa që është pozitive dhe ajo që u thamë të drejt nga zonja aty, unë e gjykoj se kjo është pjesa antropologjike, që ne kemi nevoj të shofim gjithka aty. Zonja do investime për të bërë filma realistë. Është tjetër që po erdhëm pasaj pas viteve 90. Do dëgjoj edhe profesorin tjetër në raport. Pas 90-s pasaj. Topi tha që nuk duhet jemi krenar, kurse ju e filluat emisionin me një lloj pasioni se e tha zonja që është propagandë, që ishte propagandë. Sem drejt e kam vendosur në këtë që të mos thuaj sepse kam pas një rast tash në një bëra një më morëm në fund për të folur për filmin që po bëj. Dhe fola për dy skenarist që unë i vlerësoj, ka qenë dy që nuk jetojnë më dhe nuk zurat tjerë në gojë, që unë s'kisha ndërmend të bëja eventarin. Kretë normal. Dhe më anate mua dhe nuk më lanë gjë pa thënë. Kështu që unë nuk flasë fare për atë pjesë, pandaj e fillohë me pozitivitet. Fare thjeshtë. Por unë do flisja në qikë, ne folim më tepër për kraun ideologjike, më të thash, po
Po të flasir pasaj për pjesën artistike. Ata filmat që... Pra shkëmbemi edhe me këta tringa pri pamja po, jo, jo, e pjesë artistike. Ata duhet a themun, sepse janë shumë filma, aty që tha dhe kru rreth 20, se më tepër nuk janë, ku veçojnë vlera. Vlera kinasesh, vlera mizanskenale. Shkollë, është shkollë kinematografike. Në po, konceptin studimor është shkollë. Dhe këtë duhet a thomë. Në konceptin historik, dhe për mendimin tim, ky emisioni që bën tek Ani Report, për mendimin tim ka një vlerë fantastike. Neve kemi nevojë të krijojmë një ulëse ndërmjet kinemas që ka qenë dhe kinemas që është sot. Dhe neve mund të jemi aq inteligjent sa të shfrytëzojmë le të themi qoftë edhe këtë nostalgjinë që ekziston akoma. Për të risjell njerëzit në kinema, e para, sepse njerëzit nuk vinë më në kinema, kanë harru tempullin e kinemas. Do në gjithë shka e shofin shkru. E kanë në ekranin e vogël, për fatkeqë. Dhe, po mund tjetë, ndoshta mund tjetë edhe një mënyrë. Kam mirë Sabina, po, ku të vinë, Sabina, se nuk kemi kinema? Po, është një kinema. Te ka të platë për një kinema. Qoftë edhe te ka të spa kinema. Po, e imi vashnjë, po, e lushnjë që është dhëndë pas kinemas, ku të vejnë. Apo jo, ishim të dy në Berlinale, edhe zotnia ishte, dhe unë kam bërë një fotografi atje, ku mbahesh radha me dyshek për të prerë bileta. Natyrisht. Po pse ne që nuk prerëm dot bileta, harrove? Që ishim të ftuar të festivalit, kishim paguar fillin dhe morëm dot bileta. Ne kemi marrë bileta me miqësi të madhe që vajtëm pa filmin, unë pash filmin e polakëve, atë që mori çmim. Dhe dua të them se ka drejt, ne s'kemi kinema, ne s'kemi publik. Po tash, domethënë e bëri pula vezna po veza pulën, ajo që realisht dua të them është që emisionet të tilla për mendimin tim kanë dy vlera. Një është për të krijuar urën lidhse ndërmjet kinemasë kaluar ose brezit tuaj dhe brezit tripër. Dhe mënyrën se si mund të shikoj dhe ajo që vlen akoma më tepër është që është edhe një udhërrëfyes nëpërmjet emisionit që njerëzit për ta shikojnë filmin e para viteve 90 të kinostudios, të dinë se si ta shohin. Mos ta shohim, thjesht në mënyrë ideja është kjo. Didaktike, por të jenë të orientuar, do ishte ideale. Do të thonë se janë dy kjo është drejtë, shumë e drejtë. Po kush do t'i orientojë? Nëse më lejon Sabina, e bëj Sabina që un kam student aty dhe nuk orientohen dot, nuk din ta shikojnë filmin. E mirë, mirë, po lërë, ata janë gjendë të bëjnë filmat e veta. Më lejon të Sabina të bëj vetëm një kështu një plotësim nëse më lejon. Sabina tha të bëjmë një lidhje. Unë do thoshe jo, midis asaj kinemaja dhe kjo. Ka një kinema. Një urë midis dy. Unë do thosha, letë lidhim kohot. Do më thënë, ta rikthejmë kineman. Jo ato dhe këtë. Ka një kinema, nuk ka. Ka kinema të mirë dhe kinema të keqe. Ka tjetër, apo jo. Nuk ka kinema, ka të mirë dhe të keqe. Ne kemi humbur kineman. Për shumë arsye që s'kemi investime, s'kemi kinema, ka qytetet të rrët, të unë bëj një festival në një qytet që nuk ka kinema, në dy si vjetë që s'ka kinema. Dhe më thënë, ato që tha Sabina të bëjmë, unë do shtosha, ta rikthejmë kinema, dhe gjerasit t'ju përgëzoj, po fare sinqerisht, për këto që keni bërë, mbase do kishit mundësi një herë të bëni një analizë me njerëz që e njohin kinema, ne nuk kemi shumë, po ti gjeni 2-3, se s'kemi ne, kemi sigur. Dhe të themi që të kjo 20 që e filmave, ku dalojnë këta nga 280 tjera? Pse të këta nuk ndjehet politika? Pse ti e harron? Cila është gjuha e filmit? Sintaksa e filmit? Dhe si ishte ajo me kohën e vetë, me raport me kohën e vetë. Dhe i qëndron dhe sot. Aj sa i qëndron, kanë lëvizur gjuha e filmit tjera. Dhe këtu, pastaj ne bëjmë diferencimet. Pra mund të flasim në atë kohë për kinematografi? Po mund të flasim, po për kaqë. Fiks një vështrim historik. E ka thënë fiks kjo është. Dhe vështrim më falë, ne ta dëgjojmë tash edhe refleksionin po. Ideja e rubrikës kjo është që vinë ato filmat, shifen prapë, edhe secili edhe në shtëpinë e vet, secili e bën një lloj reflektimi ose në një diskutim, për shembull unë me Timat, i them që kështu ka qenë, ndoshta se unë jam rritur, kam qenë vogël kur bësh këtë film, kur realizosh do filma. E them që kështu ka qenë vërtet ose një tjetër që është edhe më i ri se sa unë. I thot teatrit në shpik, kshu ka qenë kjo kohë, pse? Ose bëjnë pytje që neve nuk nga shkojnë në mëtë. Po ide autorve që do t'jenë të ftuar në studio, që do bëjnë intervjit. Përse mbaj rrath qumshti? Ose përse të gjitha gjërat qiteshin në të njëjtin dyqan, edhe marmalata, edhe trikotazhi. Në filmin shqiptar që mbahet rradh qumshti, po jo, me zemër ishin të gjitha të mbushura, plot dyqane. Jo, jo, nuk janë, duken ato. Ka ardhur një mesazh ku thotë,
duhet që çdo bashki të ketë kineman e vet dhe të shfaqë filmat e kinostudios për nxënësit e qytetit. Është Shefi Petrella që është operator zëri në kinostudio. Pra, këto filma nxisin edhe diskutime edhe në familje, edhe në rrethe më të ngushta. Ideal është që këto të bëhen nëpër televizione, ne kemi rastin shumë mirë që her pas herë dhe mund të bëjmë diskutime edhe për filmat e mirë dhe për filmat e këqin që kanë deformuar memorien e shqiptarëve apo shjetë artistike të shqiptarëve. Memorien kolektive, shplarje e tuaj. Shkatruar memorien kolektive. Nga ana tjetër, rubrika që ne kemi konceptuar tregon detaje që nuk i dinë njerëzit. Pra si është gjiruar filmi, a ka pasur pjesë që janë censuruar, si thotë si që tregua për këtë profesori që ka pasur puthje që janë prerë, që ka pasur pjesë që regjimi nuk i pëlqente apo një të çmenduri atje në krye, nuk i shkonte me historinë e familjes vetë. Jo, po është një ignorant i mund ta përdorë si mbiemër censor. Tani me qira Allafi po e, domethënë, po e sill atë shembullin që ju afta përpara, kur është gjiruar filmi Generali Ushtrizdeku nga Michel Piccoli, u kthye në një ngjarje të madhe artistike dhe në kinostudio vërtet sipas dokumentave që un kam parë në arkiv se ekziston një dosje plot për xhirimin e atij filmi. Në kinostudio u krijua një atmosferë shumë e mirë, do vinin kinast europian që do xhironin këtu etj. Dhe aty shifet se si regjimi mendonte të mbillte censurën apo ta ushtronte censurën edhe tek dy regjisor që nuk e njihnin censurën, që nuk e dinin çfarë ishte kjo gjë. Më thonë, kjo është një çmenduri. Se si një ministër, nuk po përmend emrin, i asaj periudhe. Pa përmend edhe emrin se nuk është një. Çonte letra. Po hapim dosje tani. Ne po hapim dosje tani. Çonte letra në kinostudio që shifeni se si e ka paraj këtë kënd vështrim të këtij personazhi të Priftit, sepse ne Priftin e kemi menduar, menduar kështu e etj. Po, sepse u shemën kisha të xhamit. Si është ky prift, si vjen ky prift dhe si po e shemi Shel Pikoli këtë personazh. Do të thonë, ja rrok të truri një aparatçiku, do them, që mund të ushtronte censurë tek Shel Pikoli. Imagjinoni se çfarë bënin ata me kryusit e vendit. Me ja ku i keni këtu, ja u treguam disa ju e pasere sillni në ekran para transmetimit të filmit ndodhet intervista apo jo? Po, intervista të sjellim këto dimensione aty që nuk dilte. Do të sjellim, domethënë, pjesë të censuruara, vështirësi xhirimesh. Ju keni transmetuar vetëm një deri tani, mos gabojmë me Blaja Kapexhiu. Një xhiruar deri tani. Po për shembull, un kam realizuar mbi 12 intervista dhe më kanë treguar detaje të mrekullueshme për atë turavrapin e çmendur që ti realizojnë filmat për 3 javë, që është një çmenduri. Mirë, ata janë filma, ose filma për plan. Do të kishte jo, nuk është një çudime. Nëntori 2 për shembull duhet të xhiroj në verë me një aksion të papar, sepse duhet shfaqur në nëntor me rastin e përvjetorit, ishte përvjetori pavarësisë. Dhe më thoshte Guglielmo Radoja, aktori që luante në film, më thoshte që kemi xhiruar të veshur me shajak në mes të vapës, na kullonte djersa, njerëzit bojaxhit luajnin pemët me të verdhë e të tjerë. Është mirë të flasim për verat artistike. Jo, kanë fjalën që këto janë detaje që nuk kanë të bëjnë me historinë xhirime, më tepër se për kuriozitetet ekzotike në fakt. Unë do të kisha shumë mirënjohëse në rast se emisioni do hidhte një këndvështrim për mënyrën se si duhet të shikohet sot ky film. Po pikërisht. Dhe çfarë qëndrimi mbajnë vetë artistët dhe krijuesit për figura të ndryshme që i kanë interpretuar, apo edhe i kanë realizuar, i kanë shkruar, i kanë xhiruar. Dhe çfarë qëndrimi qoftë moral, seksione profesionale, çfarë qëndrimi qoftë moral, biseda, dhe qoftë momentale ata kanë raport me të figurë që ata kanë ndërtuar në atë kohë. Harruam atmosferën që ndërtohesh në film. Gjitha këto janë pjesë të vlerave artistike. Harruam kohën e kinemas, se ju e dini shumë mirë që koha e kinemas është koha e tanishme. Koha që ka shkuar, koha që do vi dhe koha tani. E gjitha kjo, thot Bela Balash, është një kohë, është koha tani. Ne për këtë duhet të diskutojmë, se në filmat aty që kemi ne të kinostudios, aty janë bërë gabime katastrofike. Unë flasë të ashtë si regjizor, se duhet të hytë e pjesë në regjizorit. Se sikur u sërëllatëm që i këtë përsa gjera tjera. Po të hymë kësaj, kemi mua betë tjetër atë. E dini ju që në kinostudio një pjesë e mirë të regjizorëve nuk dinin mizanskenën, nuk e njihshin.
Si nuk e një, si fjallë apo si... Si fjallë. Mënyrën që të ndërtoni, si që të ndërtuar unë atje. Këtë duhet bëndin. Mesa in scena. Mizanskena. Mizansen, me vendosë në sfjallë. Sepse filmi Sabina e Dimir mbahet në përshtylla. Janë këto shtyllat që mbajnë atë panteon, atë film. Pra, në kinostudio, kishte filma që po t'i shikosh të ashtë i... Me tërmënd, kam thënë unë një ditë në shtëpi, shqyu që se kam parë. Se s'ishte film. Pra, edhe në këtë 40 filma që keni zgjedhur ju... Me siguri që ka. Ka, po duhen hequr. Jo, po kjo është historia kinë mas. Po qa historia të shi? Historia. Sigur ta pyesin, unë jam i bindur që një pjesë të madhe të filmave të tij do t'i mbrojë Kristaqi. Nërsa po të marrësh një kritik, një studio ose një të ri, mund edhe ta hedh poshtë, kupton? Nuk i pëlqen. Ç'a do mbrojun? Filmat e tu, se janë shpirti tënd, janë brengat e tua, janë emocionet e tua, janë mendimet e tua. Jo, jo, nuk fola unë. Për regjisorë të tjerë. Kur futa 20 filma, unë 10 kam bërë, jo. Të lutem, flasim, po na 10, sipas llogarisë që bëri, ashtu 20 do mbetet, do të mbetet një film, bie fjala, ha? Po s'besoj se je i asa ide. Po të vim të emisioni. Në qovë se, për shumull, ju, tani edhe s'na takone të flasim këshu, po emisioni janë dy karakterit ndryshme. Në qovë se do bësh një emision i cili merë dhe mendimin kritik, i cili ndryqon, si të thuash, jo thjesht estetikisht, po dhe për të kryuar një divorc, midis filmit hershëm me të sotme, me nevojën e sotme, me vetëdijen e sotme. Dhe kjo kërkon një kritikë, dhe kjo kërkon edhe një guxim, kupton? Fakt kritika mund të vijë nga ju. Shikoj dashur, na e kush do ta bëj? Jeni njerëzit më me eksperiencë. E dyta, po e bëtë emisioni siç e keni bërë, me nostalgji, me atë që tha egzotik. Edhe kjo është shumë interesante për rinin, nuk është se është diçka që duhet ta flakim. Jo, mor zotri, kjo është pjesë e historisë tonë. Ky është filmi i shqiptar. Dhe nëse ne duam të japim disa filma, në ju keni zgjedhur 40, është ndërgjegja juaj që i ka zgjedh. Mund të merrej edhe mendim tjetër se ka dhe libra që janë shkruar. Abdurrahim Iftiu ka 4 libra që janë shkruar. Mund të merren për shembull ndoshta filmat më të mirë që mendohet që mund të jenë që e te i kalojnë atë kohë, përpiqen të vinë sot. Cili film mund votohet më shumë në internet edhe po, mund të forma, për... forma të ndryshme, por të dyja janë dy panele të kundërta për mendimin tim dhe nuk i harmonizon, nuk i bën dot në një emision. Cilat janë panelet e kundërta? Në kuptimin që të marrësh një dikë dhe të bëj autopsinë filmit dhe të bëj atë që thash, një farë divorci, sepse këto filma janë të paketuara tash. Tash i takojnë historisë. Janë 300 filma para viteve 90, a 320 nuk e di sa janë. Këto janë pjesë e pakos. Ti nëse do të japësh ditë për ditë atje në film, në televizion, se ka me mira filma të tjerë që vinë, edhe është pjesë e konsumit. Nuk është pjesë me e konsumit ky film. Ky është një film tash më shumë themun historik për kuriozitet, për orët e vona, për njerëz që duan ta shohin, për njerëz që duan të shlirojnë nostalgjitë e tyre, sepse ka shumë dhe edhe nostalgjik. Un vet kam një nostalgji, por nostalgji nuk e kam për filmin. Nostalgjinë e kam si më thën për artistët, për regjisorët, dhe shikoj, un di ta bëj diferencën. Qa është ajo ndotur, po, ndotja, jo, ose... Jo, të gjithë pjesë e shëqërisë janë unë. Ne kemi në detyrimin ta gjemë në njërën të komunikojmë me gjitha nivellet. A ma kuptuat i tenë, do me thënë... Në studio reklama e fundit. Regjia reklama. Ja ku jemi përsëri në studio të ndëruar miqë, dhe në fakt po reflektohet edhe për mënyrën se si do të redaksia, kryesisht Admirina, do përcjelli edhe shqetësimet e artistëve atyre, ata që i kanë realizuar këto filma. Në fakt, do ja kaloj fjalën Admirinës. Mbajtë shënime, besoj, do reflektohet në programin tënd kjo gjë? Mbajta shënime, mbajta, po ta shike detyrë dhe ti që... Po, unë e mora përsipër dhe një emision tjetër të paktën, me sugjerimin e topit, pra që të reflektojmë në ato 20 filma profesionalisht. Ideja, Artur, është ajo është një rubrik që kërkon temp, është 12 minuta, dhe nuk mund të ndalosh në analizat gjata e të arrish në përfundime. Ajo është konceptuar për të kënaqur shikuesit, për të ofruar një lloj argëtimi, për të bërë dhe një lloj refleksioni, për të mësuar diçka që nuk e dinë. Kureshtje. Po, kureshtje. Ndërsa formati i një emisioni të tillë ku rrifen debate, është
është tjetër gjë, dhe këtu mund të bëhen vërtet mund të bëhen analiza, mund të merren filma në analizë, mund të transmetohen pjesë filmash edhe të diskutohet në studio etj. Që është e nevojshme, është mersisht e nevojshme të diskutohet për kineman shqiptare, si të asaj periudhe dhe të ditëve të sotme. Edhe për fondet e pakta, si thotë dhe Sabina që jepen. Po, ne tash është... dëm të hapësirë për të bërë apelin e dur, pse jo për qeverinë, për institucionet që mos kemi dy filma. Unë jo rastisht u pyta në Bullgari sa filma realizohen. Lëre rastin e Izraelit se është larg nga gjitha pikpamjet. Shqipëria është mbushur me subjekte të mrekullueshme që mund bëhen filma. Po, po jeta është e mbushur me regjisorët e Hollywoodit. Jam e sigurt ndaç nga temat e luftës, lufta ka qenë e keqkuptuar. Ne gazetarët nuk duam të jemi fotografë, jo më ju që mund të filmi. Periudha e komunizmit është e paprekur, e patrajtuar. Po të themi që të bësh një film autor, një film mirë që mund të marri shumë mirë pjesët, marrë edhe çmime në Berlinale apo. Në një tendenciozitet që kishim dikur në një tjetër tendenciozitet tjetër dhe pastaj fillojmë bëj butafori. Kështu që ka pasur. Në vend të bësh operacione të shoqërisë, nuk e lejojnë të arrijë deri këtu besoj, as topi, as. Të rinjt kanë bërë më keq se kaq për atë punë. Jo, sepse disa filma që u bën filme në fillim të viteve 90 nuk ishin një farë servilizmi ose i indoktrinuar. Ne di themi, cili nga filmat? Po që nga Tirana zero. E çfarë ka një tablo të zymë të mërshme të diçka kupton. Bie fjala, ëh, domethënë ka teprime për mua, mo, për mua. Po për mua mo të lutem shumë. Për më ndonjë film tjetër. Shpesh regjisorët tan me që janë ato kompromiset për pumpare, kupton? Shpesh edhe e kanë ndodhur edhe Shqipërinë edhe njeriu shqiptar e kanë bërë gati si ka. Cili është ka lezet qelibar. Asnjë vës nuk ka. Kush s'ka, jo asnjë vës nuk ka, se ata e hoqim ata. Po dhe i gjithë vëset se tani duhet gjetur pika e ekuilibrit. As i zi, pa as i bar. Po pika e ekuilibrit është realiteti. Kështu si jemi. Ka filmat që ka bërë Kinostudio, 12 filma ka bërë zoti Kristaq. Do të thonë, imagjino se sa neve sot edhe sot e kësaj dite vazhdojnë dhe shikojnë filmin si propagandë. Dhe ky është problem shumë i madh, në fakt, me thënë drejtën, sepse filmi nuk është propagandë. Nuk ka po mesazh, nuk ka filmi. Është një reflektim individual i një artisti në raport me realitetin që jeton, i cili mund të kalojë një paradigma dhe metafora. Po ato, filologji ka filmi, filologji ka filmi, vetëm imazh ka filmi, s'ka fjalë, s'ka logo, s'ka filologji, s'ka shqetësim, s'ka konflikt. Që fitoi Oscarin si filmi më i mirë i huaj, që është një nga kryeveprat Ida, që është një nga kryeveprat e kinematografisë fotografisë botërore, është një estetike jashtëzakonshme. Po çfarë kishte ai? Nuk kishte asgjë. Nuk kishte asgjë. Po se mos e ke parë, pse mos e ke parë vjetër? Se s'ka dalë akoma. Domethënë këtu kjo është çështje koncepte. Me murgeshën? Ida ku doli? Me murgeshën? Mos e ke parë. Me murgeshën, me murgeshën. Po më kanë nxjerr këta. Ku mos e ke parë? Dhe filmi nuk është një propagandë, është një reflektim individual i një artisti në kontekstin e industrie kinematografike dhe ne jemi europianë. Shiko, dallohet propaganda, dëgjoj lutem, dëgjoj mua. Dallohet propaganda nga mesazhi të shikosh njeriu në mirë socialist, me keqare them nuk do ta shikosh më, sepse ne jemi të njëri të mirë moj zonj. Ne sot jetojmë po thënë njëherë. Po s'ka më njëri të mirë moj, s'ka kur, s'ka pas kur njëri të mirë. Në sens sigurisht nuk ka. Në sensin kështu që ta sublimosh. Njeriu është në drithije, njeriu është në të mirë dhe në të keqje. Është pjesa instinktive dhe e vetëdijshme. Krimi është te njeriu vet. Vrasja është brenda njeriu. Problemi diskutojmë këtu. As mos e nxi ta kalosh në ekstrem kur ti kriminalizon kockose e nxjyn kosko, as siç e bëm para viteve 90 ja zbukurua me bëm një mrekulli e bëm si Krishti çdo personazh. Ne vazhdojmë në këtë mua nuk po pëlqen e gjitha, sepse prapë po vazhdojmë ideologji. Po të flasim për një çik për pjesën artistike që ka folë dhe bota, na ka folë të tjerët. Ne kemi bërë festival të filmit shqiptar, më fal. Kemi bërë në Paris. Dhe kam vlerësuar se ata parizianët nuk janë kot atje. Kemi quar filma në për festivale dhe kam vlerësuar, pa ata nuk janë hipokrit. Janë njerëz të cilët e vlerësojnë pjesën artistike. Nuk nisen ata me ideologji, se në fund fundit filmi nuk është vetëm ideologji. Dhe ideologji është gjithandej, xhanëm. Po po flas për pjesën e para 90-s. Mos themi ideologji, ide, jo ideologji. Sepse nuk po flasim fare për pjesën artistike. Sepse ka pas filma këtu në studio. Nuk kanë qenë ata kështu më ti të ardhu nga malet.
pritëshi se po vini, kanë ardhur nga shkollat e mëdha. Po, vetëm se ndani mendime të ndryshme, e kishte mjaft kritik opinionin zoti Topi në raport. Po mirë, unë në çfarë gjëra qëndroj me Topin, çfarë gjëra jo, se edhe Topi e po opinionet janë të mira. Po pra, ne çasi të ndryshme. Për shembull, nga filmat 12 filma. Jo, njësoj ishim ne me Kristaqin, te Zeta ishim duke të dy. Nga filmat tuaj, sa mendoni, të 12 mendoni të realizim të... Shiko, më ka thënë diçka Timo Floko, kur erdhi atyre nga kështu, dhe tha, asnjëherë Kinasti, ai që bën filmin, nuk flet për filmin e tij. E ka të pamundur. Dhe këtë, ky s'ka koment. Jo vetëm të tin, po dhe të tjerëve. E ka të pamundur. Dhe pyetja është e gabuar që më drejtohet mua. Nuk dëgjon ti këtë gjë që flasim për filmat e vetë. Drejt pyetjen. Okej, po do të thënë si do doja të unë që unë të ishte. Shiko. Po tash. Ato seleksionime bën rreth par koha, publiku po e bën dhe kritika. Megjë ne kritikën. Megjë kritika në kinema themi është edhe brishtë, vogël dhe kush ka mbetur tani? Kupton, nuk e ke. Kritikën e ke vetëm midis opinionit, midis jush, ja ne bëjmë kritikën. Neve ballafaqohemi me kritikën botërore, jo fal, neve ballafaqohemi me kritikën botërore. Shikoj tash. Domethënë neve dalim, nxjerrim produksionet, po. Se për idën? Po. Pse kush e ka vlerësuar idën? E kanë vlerësuar këta onë japonët në rrugë? Jo, absolutisht. Është edhe janë atëmuar. Është edhe janë atëmuar dhe kanë bërë protesta në Poloni. Kritika, nëse zë kritika, kritik profesioniste, pa ka kritikë dhe opinioni, kupton? Po ka, ka. Opinionin e profesionistëve është baza themelore. Pra, pra juria është kritika profesionale, por ne kush e thon se do bëjmë më budallë një themi që është opinioni tani. Ai dhan me çse ju kthyem, do të përmenda filmin Ida, sepse filmi Ida në Poloni është i urryer. Dhe i polakët vet kanë dalë në protesta kur u përzgjon. Është pjesa katolike ndoshta për atë. Po jo. Po ndoshta do mendoj diçka. Filmi nuk është kaputur nga realiteti. Ai është film, ajo është njerëzor, ajo është pikërisht një murgesh njerëzore. Me të gjitha gjërat, na dashuri që ka të pamundur. Ai film mbi murgeshën ndërtoni nga pikpyetjet më të mëdha të Polonisë, nëse ishin katolikët bashkëpunëtor me nazizmin, apo se ka edhe pjesë e hebraizmit, atë e hebrejve. Pastaj murgesha është antipasta. Po, është e dyta, është e dyta. Po, është para këtij konteksti. Dhe në këtë vertikale, në këtë vertikale që regjizori ka hequr shoqërisë polake, polakët vetë nuk e shikojnë asin sekond vetë vetën dhe kanë dalë në protesta kundër Oscarit për të thënë që ju keni zgjedhur një film i cili në asin segment neve nuk na përfaqëson. Tani, neve jemi përballë një pyetje, një populli i cili është kundër një kinasti, është një kinast kundër një populli. Dhe këta thonë që neve nuk kemi të zinj, ne nuk kemi bashkëpunuar me nazizmin, ne nuk i kemi bërë të gjitha këto. Por kjo në asin sekond nuk e ka ndaluar këtë regjizor që të bëjë këtë film. Po. Dhe ndaj kurse si një krijues dhe për më tepër një kinast i cili bën një film që është një industri dhe flasim për miliona dhe nuk flasim për 1000 apo 2000 euro, po flasim për miliona euro kur ti merr përsi për të bësh një film, ke dhe një përgjegjësi morale shumë herë më të madhe për atë produkt artistik që ti në fund fare nxjerr. Dhe ndaj nuk ka sesi që ti të manipulosh mendimin tënd, sepse unë duhet të nxjerr një shqiptar të mirë apo duhet të nxjerr një shqiptar të keq. Unë do nxjerr një shqetësim personal që kam, lokal, i cili më përfaqëson dhe në nivel universal. Domethënë ky është maksimumi i një formule. Kemi filmat Ida toneve për historinë. Absolutisht, ne standalon për një histori. Kjo nuk na ndalon. Nuk na ndalon asnjëri shqiptari më di. A është realiste, pra është e mundur, ekzistojnë mundësitë, kapacitetet profesionale, financiare. Ekzistojnë, absolutisht ekzistojnë. Ju referuat eurove, miliona. Jo, nuk do thotë, ajo tha për këtë produksion. Por një gjë është e sigurt, pra shkosa kinemaja i ka mbijetuar vitin 96, i ka mbijetuar gjithë krizave ekonomike në Shqipëri. Domethënë un besoj që pavarësisht gjithë vështirësive që ka hequr dhe duke hequr notat patetike ndoshta që mund të kem në këtë moment, është që është në ngritje. Sepse pavarësisht të gjithave, fakti që debatohet, njerëzit duan, aplikojnë, kërkojnë, diku këta njerëz diku do shkojnë. Sigurisht që kinemaja nuk është një art minimalist, është një art thash industrial dhe ka nevojë për koncepte shumë të qarta, të mirë strukturuara se ku shkohet. Pra me forca, si mund të konvertohet në një fabul, ka histori të dhimbshme në këtë. Janë koncepte në përgjithësi sepse një bret shqiptare kemi për ta bërë një skenar të. Jo detyrimisht duhet të jetë një Ida, sepse mund të jetë një temë tjetër që mund të çojë më larg se sa Ida. Pra, ti jeton në një realitet aq të mbushur. Pra nuk. Po ne kemi aq shumë histori, kemi aq shumë histori brenda përditshme tonë. Pra unë referova bret. Saqë jam e sigurt që rritja e një brezi të ri kinas është, më fal, të lutem. Po kjo është një shqetësim me cilin unë jetoj çdo ditë, si të gjithë neve ndoshta.
Po, domethënë rritja e imbrezit të ri kinastësh me një strategji shumë të qartë kinematografike, besoj që neve shumë shpejt do na çojë drejt sukseseve të padiskutueshme, sepse jam e bindur që realiteti jon prodhon ide, prodhon brum artistik shumë të mirë, që kështu e kam besoj shumë fort. Jeni dhe ju të tjerët kaq optimist për këtë brez? Jo, jo, kjo më shumë ka brumin artistik, kjo më shumë ka në dëshirore se sa ka të bazuar. Nuk e ka realisht. Dhe unë e besoj sepse kjo vajza ka fatin sot të jetë në piedestalin e kinemas tonë. Kupton? Modestia nuk e le ta thotë. Them fat, nuk po ja them aftësi se i bëhet qefi, kupton? Ne ishim disa njerëz tani në Berlinale. Dhe besoj që si kineast, edhe si shqiptar, mua nuk, unë kam jetuar shumë vite jashtë, unë kam qenë gazetar jashtë dhe rastet kur ti ishe, nuk po them krenar, po, kur nuk turproheshe me vendin tënd janë që, mua nuk kujtohet në rast, po duhet ketë në rast. Duhet ketë shumë modeste. Në këtë rast ne ishim, dhe më thënë, aty, u folë për Shqipërinë, u folë që mori pjesë një film shqiptar, nuk da, unë them që është film italian e tjera, tjera, po. Por, që ndodhë, kjo vajza, me të shoqin apo dhe, e qoj Shqipërinë edhe personalisht. Kjo nuk është punë e politikave. Unë besoj që ne nuk jemi në rregull me politikat e filmit. Do të thonë me përjashtim të këtyre muajve të fundit që qendra për çudi, do të thonë ka një funksionon shumë mirë, optikat janë shumë të mirë. Çudi apo për fakt ose ka 25 vjet? Po jo, po jo. Po ka 25 vjet. Nuk është çudi se ka ardhur një djalë i cili mirë pra, mirë, këtë desha thoshe. Po pra, prit punon. Prit pra Kristaj. Edhe në fakt ai nuk e kemi djali, prit. Edhe në këtë organizim ishte pas. Këtë desha thoshe. Ai djali. Sepse për çudi. Ai djali edhe te ky organizim është pas, nuk është marrë me. Ai është njeriu që do filmin. Do të thotë çudia kishte të bënte me faktin që ai djali erdhi aty. Se nuk e mban. Do të thotë njerëz kështu që unë çudita kur. Njerëz që duan të punojnë dhe të bëjnë një gjë nuk i mban shoqëria jon. Nuk i mban shoqëria jon. Dhe është fat që ka shkuar ai. Dhe është fat që kjo vajza, bashkë me kanë investuar, unë nuk e di sa para kanë hedhur, po gjithë mundi, është, edhe po të mos jenë para kesh, është i konvertuar në para. Dhe ne për herë të parë shkuam atje, si Shqipëri në bazë të një njeriu, i cili rriskoi dhe na çoi. E para, jo vetëm që nuk dëgjuam më gjë këtu, por e them që është përjashtim nga politikat që kemi pasur drejt tani ne. Unë besoj që filmi ynë nuk ekziston. Industria jonë kinematografike nuk ekziston. Këto janë raste sporadike. Që një film e bëjmë të mirë, financojmë 2 ose 3 në vit, që nuk është në gjë, nuk financojmë industrinë e filmit. Industria filmit është një gjë krejtësisht tjetër, do më thënë, është natyrisht, film produkti është pjesë, po është shumë më gjarë koncepti. Ne kemi një pjesë të zinxhirit. Ja kam thënë ditë tyre mbledhe, ja them tash, unë jam vetë producent, pak në film, dhe për çfarë prodhojnë producentët tanë? Nuk shesin. Nuk shitet, s'ka treg. E mendoni ju fabrikën e bukës? Trego, nuk është pun trego. E mendoni ju fabrikën e bukës që ti ketë fitimet nga buka? Normal. Këto kanë hedhur para. Nuk e dim nëse do i dalin aso, apo jo ato para. Po flasim për problemin në shi gjë, po flasim për zgjidhjen në shi gjë tjetër. Do të thonë janë po themi, po duhet të themi këtë gjë. Unë them, unë them, do të hyjë njerëz. Unë them që ne kemi nevojë, nuk mund të bëjmë këto gjëra. Përveçse ne kemi nevojë për një strukturë, për një filozofi, që ka filluar të thonë platformë të qartë të ndërtimit, jo zhvillimit, të ndërtimit të industrisë filmit. Pa kemi në platformë, po në radhë parë njerë që të kesh, mund të kesh platformë, po kësë ke bazën, ajo foli për lekët. Tashti, si është platforma? Për që sigur të bërëzohet pa lekët. Kam hequr dorë të flasë për para e dipsa, sepse ne jemi katandisur në disa lypsar, po, mirë, në disa njerëz, edhe unë kështu po katandisë tashin. Jo, jo, do me thënë, kam folur kaj shumë për konceptin e investimit dhe se sa shumë sjell kinemaja mbrapsht, krasimisht me qëfar do loj produktit të brëndshëm që mund ketë Shqipëria, do me thënë, ti hedhë 10 para dhe në përmjet kinemas ti merë 20 apo 30 vetëm që në njëse nga bashkëprodhimi, pra për çdo produkt që Shqipëria fiton që hedhë 10 lek, automatikisht nga bashkëprodhime që bëjnë producentët fiton 30, pasin loj garancie dhe pasin loj gjithë. Po nuk atërë nuk ka vëmëndin për këtë produkt ti nuk investon, s'kemi me njerëz që ta dinë.
ka kemi fatin e madh dhe nuk mund të jemi kaq bukshkaq që të mos themi që shteti shqiptar në buxhetin e vitit 2015 ka bërë një shtetës buxheti pretri. Sa është kjo shtesë? Është një shtesë konsiderueshme që është gati 50% e buxhetit që ka pasur qendra për vitin 2014, por sikundërse duhet thënë që buxheti i vitit 2014 ishte i barazvlefshëm me buxhetin e vitit 2002. Domethënë, në gjithë këto vite qendra e filmit pavarësisht se ka ekzistuar dhe pavarësisht është parë me shumë xhelozi nga shumë krijues të tjerë, sepse ka qenë vetëm institucion i cili ka pasur një buxhet të pavarur i pamvarur nga Ministria e Kulturës dhe kinastët janë parë gjithmonë si ca njerëz që marrin disa para dhe kërcasin dhe ikin dhe bëjnë ca filma kapriçoze dhe nuk e çajnë kokën për asnjë gjë tjetër përveç sa vetes tyre. Kinastët janë ata njerëz të cilët në vite i kanë sjellë shtetit shqiptar produkte të trefishuara në monedhë, në para cash, si rezultati bashkëprodhimit dhe jo si rezultati shitjes. Pra janë dy halka të ndara. Janë totalisht dy halka të ndara, po, mund të sjell një produkt në Shqipëri i cili në vlerën e ti totale nga 100.000 euro që ti mund të më kesh financuar, vlera totale e projektit është 700.000 euro. Atëre neve, do me thënë, Edi, këtë diskutim neve absolutisht do të bëjmë në një moment tjetër, sepse shumë i gjëre dhe shkojmë shumë largë. Dhe shkojmë shumë largë. Dhe unë kam hequr dorë përfundimisht të flasë për para, më falë, lutam, që nuk flasë. Unë do flasë për para, tashi. Nuk flasë, për njerë, se neve duhet flasë për strategji, dhe duhet jemi ashtë largë pamës, dhe duhet jemi ashtë krenarë për punën që bëjmë. Po, strategjit janë deduktive, parat janë deduktive, por kjo nga duhet kërë një strategji që ka bërë para. Për çfarë kërkon? Sabina, po kërkoj para. A mos e t'japin. E di që do m'japish. Më kanë dhënë të tjerë për para, më kanë dhënë shumë. Por e kanë fjalën tek ato punë të parave. Është e vërtetë që ne kemi dalë lart e poshtë për të kështu. Po nuk ka rrugë tjetër. Po e di ti Sabina që un lekët që do marr qoftë për skenarin që po bëj, dhe qoftë për filmin që do bëj, ja kam falur produksionit. Më kupton, më kupton. Ja kam falur produksionin. Jo, ja kam falur produksionit, atë janë shumë pak. E kuptoj, po. E di që un kam një pasuri të cilën do ta përdor për filmin që po bëj. Sepse beson veprën tënde. Urdo? Beson në veprën. Po besoj patjetër sepse besoj në ato që kam bër. Po besoj. Dhe si kam bër keq? Kam bër. Mirë, po e bën herë, po dytën se bën. Kjo sfida individuale që ne vi ndërtojmë raport me veten. Për ti e ke luksin dhe bën. Për strategjinë që kam ndërtuar unë. Dhe është mirë që çdo kinast ta ndërtoj atë strategji, sepse the pak përpara që shumë nga këta kinastët, duke përjashtuar disa, kanë një strategji krejt të gabuar, në kuptimin që ato para i duhen për punë të tjera. Thuhet. Po thuhet dhe është. Tashi ne e kemi dëgjuar dhe kjo është e vërtet. Po e kuptoj, po. Do thua si pse thua. Po le ta kam ardhur të bëj gjyshin e askujt. Jo, po nuk unë edhe kjo ka ndodhur. Nuk fola për emra. Fola për strategjinë time. Po filloj filmin, natyrisht që shumë vështirë, po gjithmonë duke kërkuar lek, se nuk bëhet pa lek. Është ajo baza që the ti. Pa bazë nuk ka. Kjo emision mund të shijohet edhe për vëmendje ndaj veshjes. Sporti vështirë shumë. Sporti vështirë është, unë e di atë. Një pyetje kam unë, zoti Kustaq. E di që ndoshta do më gjykosh pasi të ta them. Jo. Por e ndije veten më komod duke krijuar në atë regjim me ato filma, apo sot që të duhet kaq sakrifica dhe duhet të lypësh për bërë një film. Jo, më komod vetëm. Sepse e dija që edhe kur punohet skenari, edhe kur fillon xhirimet, edhe kur mbaron xhirimi si tenusja dhe shtetërrethimi që shkuan prapë, xhiruan fundi komplet se u hoq, domethënë ato ishin tmerre. Domethënë mendo, është njësoj si të lindësh një fëmijë tamam dhe ta bëjnë çyryk. Kështu i bie. Ti presim këmbën ose dorën. Tash ti jam i bindur që atë film që po prodhon koka ime do ta bëj. Ai do dali, do ta bëj. Drejt. Këto është shumë problem për mendimin tim, domethënë të përplasin këto dy gjëra dhe ajo shkrepja e ides që mund të jetë një ide shumë e bukur dhe kush do ta vlerësoj, themi këtë, nëse ka një institucion që quhet Kiros, ajo si qendra edhe të kap një sasi parësh kaq mirë ja u implementua një ide. Ndërsa idetë e tjera që vënë në rrugë private me bashkëprodhime, që është rruga për mua më e frytshmja, më e suksesshmja, e mundshmja, ha? Ne dëgjohet për vetë do shes pasurinë për ta bërë film. Për mua është më pasi pasojë. Duhet ngjeni në veshin atyre që është më suksesshja. Jo vendosin do shesi pasurinë për të bërë film. Shiko. Për mua është më e suksesshja në sportin e pasurve kjo. Unë për film kam lindur Sabina. Për mua është më e suksesshja sepse më duket se është gjë e bukur apo jo.
Po, mira, dhe ti më kupton mirë se kushdo. Mira, mira, ajo është sakrificë që theti jo do jap skenarin, do jap këto. Mira, ajo është një farë. Po është një dashuri e madhe që ke për filmin, zonatin tënd, jetën tënde, do të bësh një film që ta mbyllësh edhe sikur do edhe kur do një femër kur e dashuron e do se por ama pa ato para duhen se zotrot e ke 25 vjet që s'po do lek nuk do më ajo do se ti pa lek nuk të do më jo më ja duhen edhe ato parat kupton duhen patjetër po që si kemi edhe ky është një krizë dhe një dëshpërim shumë i madh juash unë ne si jemi në këtë ujë në këtë pilaf po ju që e ndjeni atë energji që ke brenda të ti s'bën dot një film ke 20 vjet 25 vjet s'bën dot e si ti janë të gjithë Me zor bërë janë agnosi atë Gjoleka Biria Bazit, sepse kishte një figurë, mori ca parë aty u bën. Pra, që ti vë një pikë saj, unë jam e këtë që këto bashkëprodhimet mund të jetë një nga rrugët e shpëtimit, është thënë, është diskutuar, është shkruar kaq shumë gjatë, por ama kur ke artisti shqiptar, do më thëmë, përmendjen time, ndoshta e kam gabim, të mos bëj kompromis për ato pare me disa ide që duhet të jepen nga jashtë, po të ketë shkrepjet e ti ideore të bukura, Dhe në qovë se realizon një film, një film që thot ajo, si ky Polaku, se aty ka dhe problemet të ndryshme ajo, ai film dhe mu se këtë. Po ka dhe historia e brendi janë një qikë zonë. Ndofsa mos të ndryshme është aqë të rënda, aqë dramatike, aqë të bukura për famur. Por ama, ne kemi këtu gjëra të jashtë zakonshme, si subjekte, si karaktere, si situata të jashtë zakonshme, ku dritë. Po mirë, më ne kemi pas dhe një tranzicion qikë të vështirë dhe një transformim qikë shumë të vështirë. Kemi dhe histori të vështirë vetë si popull. Se ne nuk kanë bërë të tjera. Kanë mor kanë nuk e mohoj, po un po them tani ne kapim tani. Ne kemi shpjeguar letra kanë. Edhe për të arritur në fund. Jo, themi për zoti Topi, un ju premtoj pas transmetimit të disa prej filmave dhe intervistave që do bëj Admirina, ju premtoj një studio tjetër për të reflektuar në nivel profesional. Bisedoj me atë djalin që ju e përmendët tu dhe gjejmë një formulë. Do japësh këtë shqetësim intervistave tua? 3 minuta hapësirë kemi. Bë, rubrika do vijojë ashtu siç është konceptuar, siç e thash, 12 minuta duan tempin e vet, duan kuriozitete, duan të papritura, duan gjëra që nuk dihen, por ne jemi të hapur për të bërë debate për kineman, edhe për artin, sepse janë debate që gjithmonë kanë audiencë, kanë interes për njerëzit e për publikun e gjerë. Në orët e vona gjithnjë. Në qorë për gjitha ta që në ndjekin, në ditë të javës dhe në qorë të javës, në qorë të ditës. Programi është të dielave, është vetëm të dielave dhe transmetohet në orën 16-10 minuta, ka një transmetim në orën 10. Tek në orën e emisionit tim, në orën e emisionit, po jo ditë diele. Po ne kemi ditën e diel. Në diel njerëzit janë këtu. Mjaft të shikuesh. Është një orar që edhe në verë janë kthyer njerëzit nga plazhi dhe mund të shohin një film në shtëpi apo edhe në ditë. Mund ta ndjekin edhe nëpërmjet celularit. Gjithata që kanë një telefon smart mund ta ndjekin në 16:10. Edhe në celular me një cilësi të jashtëzakonshme transmetimi. Okej. Ju falenderoj. Edhe shfaqen për herë të parë në HD. Sukses. Dhe për herë të parë në HD filmat shqiptarë. Sepse televizioni jonë. Ju jeni marrë me restaurim filmash apo gabo? Jo, është i rithi po. Okej, ju falenderoj edhe një herë, mbetemi në kontakt për të ritras, për të rithjell shqetësimin tuaj të artistëve, edhe të atyre të djeshme, mund të gjejmë forma tjera, por edhe të atyre të djeshme që janë edhe sot mjaft efektiv, siç kemi rastin konkret, dhe sigurisht për të ndjerë produkte të cilat janë avanguard, sjellin një mesazh emancipues për shoqërinë. Jo, ti sjellim ashtu buk vale dhe ju ta hani edhe të përtypeni me zor. Ne do të gjejmë mënyrën për të sjell ato dhe për të përcuar mesazhin e durr nëpërmjet protagonistëve. Nga unë Artur Nura, miropafsh. Faleminderit.